Përshëndetje bletar të dashur, kolegë dhe kolege të bletarisë. Kënaqësi të jemi së bashku prep të mësimi jonë online, po ashtu kënaqësi të shohim kaq numër të madh të pjesëmarrësve të ndëgjuesve tonë, drejt për së drejti, po ashtu falenderoj edhe ndëgjuesit tonë, si cilët janë live në Facebook duke na përcjellur tek faqja Bletaria Ulqin apo te Naim Ibrahim Duraku. Kena kënaqësi të sandet kena një ndër bletarët më të njohur në trojën tona shqiptare, bëhet fjalë për Leilën. Për Leilën është tepër të flasim, një shumica bletarëve e njohin për angazhimin e saj për zhvillimin e bletarisë, edhe për eksperiencën e gjatë cilën ajo ka në bletari. Leila, të falenderoj shumë si ke pa mendu dy herë ke pranuar të jesh tek mësimi jonë online, edhe të jam shumë mirënjohës. Leila, fjala për ju. Faleminderit shumë juve që më ftuat. Jam e nderuar që jam mes jush. Një pjesë e betarve, besoj të njohin, Lila Sheu. Kam punuar, formimi im është biokimiste. Kam punuar në stacion e Bletë Ndafshit para viteve 90 deri 96, pastaj në Institut Kërkime Veterinare. Jam profesioni i parë ka qenë krimi Ndafshit, se kështu ka qenë stacioni i Bletës dhe Ndafshit. Kam qenë në laborator. Më zhënë mundësia në fakt dhe kam patur fatin e mirë të bashkunoj me nga më të mirët specialistë të bletarisë në vëndin tonë, duke filluar që nga Qenan Nuri, Kisaj Thomo, Ali Duma, dhe bletar Ali Kaplani e të tjerë, me cilët kemi patur bashkëpunime dhe kam patur një fakt madhë, se kam qenë vajzë e re, ndoshta kur hyra në këtë punë, kur krijuar stacioni dhe isha antare këshillit teknik dhe kam dëgjuar komente, diskutime të ndryshme, mendime nga më të ndryshme. Dhe nuk ishte gjë më të bukur kur shikoj shumë specialistë, si do të kishin ato gjelozitë e vogla të njëri tjetrit, kur jepin mendime të vyera për betarin. Unë jam munduar të sjell një material në fakt për bimët mjaltëdhënëse dhe produktet e betarisë, të cilat janë të dyja deg shumë të rëndësishme, të do që bletaria është një deg shumë, një fush shumë e gjërë, jashtëzakonisht e gjërë, dhe që do më thënë, kudo ku ta prekësh atë, kesë e qëpar të flasur dhe kesë e qëpar të shtosh, gjithni pasurohen dijet edhe sa më tepër zhytesh në të, ashtë më tepër të duket si ku nuk di asgjë. Bimet një dënëse të vëndit tonë, do mundohem. Unë kam përreti me një material të dhe të cilët mund të ndaj me juve, dhe kryesisht pjesa e parë është për bimet një dënëse, kulotat e tyre ku mund tjenë, kapacitetet kulosore në faktë, dhe e tjetra është për produktet e bletarisë. Neve i kemi të gjitha kushtet, vëndion, duke përfshirë dhe Malin e Zi, Kosovën, po dhe pjesën e Makedonisë, në fakt, i kemi të gjitha kushtet, në fakt, për të parë, dhe kemi një klimë, e cita është klimë mesdetare, bregdetare, kemi dhe pjesën kontinentare. Dhe e kemi jashtëzakonisht të armishme. Neve bëjmë pjesë në rajonin e Mesdheut dhe bimësia jonë është paka shumë e ngjashme me bimësin e Mesdheut. Por në këtë pelgë, zakonisht kemi një sasi bimësh, mund të japë shërë shkrim. Po, mund është me avanë, ta kam japë mundësinë. Dhe duhet t'ja vëkë drejtën. Po duhet më japësh të drejtën. Po ta kam vënë të drejtën. Na ke dhënë. Okej, okej. Provoj një herë. Po, në rregull. Në rregull është? Po, shumë bukur. Në rregull. Ashtu. Pra neve i kemi gjitha kushtet.
kemi një ndryqimin e cilët të cilët e cila është i plotson të gjitha kushtet. Kemi po, e cila kemi me një sasi orësh shumë të larta. Kemi lagjish në dur dhe të gjitha bimët që në mesdhe arrin rreth 3500, ne jemi ke 3300 shi, sipas statistikave të Fakultetit të Shkencave, në fakt. Dhe kemi një larmi, por jo të gjitha natyrisht janë të mjaltëdhënëse. Ndërtumë, ne kemi rreth 2250 ose 260, mund kemi rreth 260 bimë gjini, të cilat kultivohen tek ne, janë bimë të egra, spontane, të kultivuara, të gjitha këto. Dihet në fakt që bleta dhe lulet kanë një afinitet e cila është e pasgjithur dhe nuk dihet se kush është më përpara lulja apo bleta ka dalë. Por që lulja është ushqyesja me nektar e bletës dhe pjesa të cilën e jep ushqimin kryesor me nektari është e përmban lulja. Nektari dihet që është një lëng shoqëror, në fakt prodhohet nga nektarorët dhe mund të ndodhet në disa pjesë të lules. Kryesisht ajo ndodhet në pjesën e petaleve, sepaleve, të kupës ose të edhe të pestikit. Por kemi këto janë nektaror floral, por mund kemi edhe ekstra floral, të cilat mund t'jenë në gjethe, mund t'jenë në kërcel dhe në pjesë të ndryshme të saj. Këto janë tek thera, tek panja, tek prepi e tjerë. Potenciali nektaror. Çdo bim ka një potencial nektaror. Do të thonë ka një sasi nektari që ajo prodhon dhe është tipike për çdo bim. Potenciali nektaror është sasia e nektarit që jep çdo lule dhe ajo varion me një përqindje lagështi, përqindje sheqeri, e cila është nga 10 deri në 80%. Jo të gjitha bimët kanë potencial nektaror të njëjtë. Disa kanë më tepër, disa kanë më shumë, më pak. Në bazë të potencialit nektaror, ne vendirim dhe potencialin e mjaltit në një hektar. Dhe kështu vendirim kapacitetin që ka bleta për të prodhuar mjalt në një hektar ose në një, ne kemi edhe në një koshere në pak. Përveç nektarit, kontribuese është dhe poleni. Poleni është pjesa që diza mashkullore, dihet nga të gjithë neve në faktë. Unë nuk është po them në një gjë që nuk e dini, nuk është po them në një gjë që të veçantë. Por, do themi ato gjëra bazike për të cilat kanë nevoj të dim të gjithë, për të cilat na duhen dhe na ndimojnë neve në punën e përdiqme, dhe që janë baza e punës tonë, fakt. Dhe që neve na ndihmojnë nesër se si mund të veprojmë. Përveç kësaj, dhe më thënë, polenit dhe nektarit, përveç nektarit është edhe, dhe më thënë, dita merë dhe mënjën. Mënja është janë kryesisht jashtëqitet e disa insekteve të cilët kontribojnë në mjaltë dhe bleta shkon sepse ato janë të ëmbla. Ato janë të pasura shumë me kripra minerale dhe depozitimi i tyre në mjaltë është shumë i mirë për ngrënit e njeriu, por që krijon probleme tek bleta sepse aty hynë futen dhe disa sheqer natrisari të cilët breta nuk ka aftësi që ti asimiloj.
fat se nuk kam eksperiencën e duhur për të. Kaloj, kaloj, kaloj. Kaloj, kiqe. Kiqe. Të shim, që të arrijet nektari të meret nga bleta, duhet të jenë disa kushte të cilat të krijohet një optimum. Optimumi i duhur, i cili është temperatura, lagështia, janë erat e ndryshme që ndikojnë. Është karakteristikat e bimës që ka. Janë cilësia e tokës, rendimentet, dhe të gjitha këto, këto ndikojnë në dhënien e një sasie më të mirë të nektarit. Megjithatë, në metodat klasike të përcaktimit të nektarit, të potencialit nektarore, ka një formulë e cila është me sasinë e mjaltit, logaritet sasia e nektarit të sekretuar nga një lule, kozgjatja e saj, shumëzimi lule e luleve që ka në një hektar, dhe distancën nga kosherja te kollota. E gjitha kjo pasaj shumëzohet me 1.25, që është një koeficient i përcaktuar nga studimet. Në përgjithësi, dallohen disa bimët janë studiuar dhe shumë vende të ndryshme kanë studimet e tyre, të cilat mund të kenë edhe diferencat sipas klimave dhe kushteve të tyre. Zakonisht klasifikimet janë të ndryshme, janë klasifikimet fenologjike, të cilat përkojnë me periudhën e lulëzimit të bimës, e cila domethënë mund të ketë që nga janari deri në dhjetor që kemi, ne kemi fatin që kemi një lulëzim që e mbyll gjithë ciklin dhjetor. Dhe ka sipas interesit ekonomik të bimëve, sipas biologjisë dhe sipas sistemit botanik, por dhe më e rëndësishme pasaj është edhe interesi bletar. Në bazë të gjithë kësaj, të gjitha bimët, neve i ndajmë në bim që japin nektar, bim që japin më tep, japin polen, por dhe bim që japin dhe nektar dhe polen. Bimët nektarore janë ato bimë të cilët japin kryesisht nektar. Këtu hynë kryesisht akacia, janë disa leguminoze, marea. Janë këto bimë të cilët e kanë shumë të vështirë bletët për të hyrë brënda dhe për të marrë, për të përlyer me polen. E gjithë ditë që akacia për shumë dhe ka të ngusht, atë dhe nuk arrinë do të që të marri polen edhe të zhyezet. Janë bimët polen dhënse, të cilat, dhe më thënë, qelin dhe nuk kanë lule dhe nuk kanë të gjithë strukturën e lulës, por ajo kur shkon atje se pëtesh tërhequr nga bima, qoftë nga aroma, qoftë nga njyra, qoftë nga kontributi që jep bima, ajo zhyet dhe merë polenin. Dhe këtu kemi shumë, kemi kryesisht kemi këto pemët e pyjeve më tepër, si janë lidi, lajthia, vëriu, plepi, janë mështeksa, ulliri, prashri, pishat, janë pelini, mistri shumë, është plantago ose lule deli. Ndër këto në faktë, ajo që zë vënd të parë në dhënjën e polenit, është kryesisht mistri, është lule deli edhe ose plantago dhe gështenja. Të tjerat pasta janë të përzjera. Në bazë të potencialit mjaltor, të mësasisë mjaltit që jepet, bimët klasifikohen edhe në disa kategori, nga e 5 dhe në 6. Janë bimë që japin nga 0 dhe në 25 kg, nga 25 dhe në 50, 50 dhe në 100, 100 dhe në 200 dhe 1500 kg për hektar. Po ta shikojmë në mëllë, ne që kemi që Darda Bajamja jep dhe 25, Vredil jep
ke 50-ta të qeshijave molla, kemi tërfylin, njedrën, të si dhe t'japin, kemi 100, 100, përse kemi rozmarin, kemi shajën, kemi sherebetën e tjerë më radhë. Në bas të pikërisht po të këtyre studimeve në faktë, dhe po të këtyre klasifikimeve në faktë, ne i ndajmë dhe në polen dhënëse, dhe në mjërë dhënëse që kemi, dhe është bërë një listë studimi, si të mos kjo është një listë e studuar nga italianës, pak nga institutit i Bolonjës, e cila jep një listim të disa bimve të cilët japin nektar, polen dhe majnë. Dhe këtu kemi për shëmbull që lajtin e kemi vetëm me dhënjën e polenin. Kemi rozmarin që jep nektar goxha, jep pak polen, majnë nuk jep. Kemi shirgun që na jep, është monoflor, jep edhe shumë polen, jep edhe majnë. Kemi shqopën, të cilët është monoflor, jep të gjitha, jep nga 3, dhe më thëmë me 3 pluse, sepse numri 3 është numri mëj madhë dhe mëja është monoflor, në faktë. Po kështu kemi pasaj që të gjitha kemi dushkun, shtogun, të gjitha këto janë klasifikime të cilat në ndisin faktë. Në basë të kësaj në faktë, për një hurit përgjishme, janë përsaktuar dhe klasat dhe sasitë e mjaltit që jep gjdo bim. Tu është një listim faktë, por që nuk nga përket neve dhe neve në përgjësit, më zonë, sasit e kilogramve për hektar, i kemi jo shumë të mëdhaja, dhe që gjëshet do të ashtërtojmë, këtu janë nëbi 600, kave 170, kave 20, të cilat është qopa. Që t'japi një bim, kapacitetin maksimal, në faktë, tham që du të ketë optimimin e duhur. Këtu kemi kanë gjirë disa bim në fakt, të cilat është bërë një studim shqiptar nga profesor Kol Papariston, në fakt dhe a i ka studuar të gjitha këto bimët dhe ka treguar, dhe më thënë që sa bim duhet për hektar për çdo lloj, kapacitetin mjaltor që ka, numrin e bletëve. Por këtu hynë dihet që një pjesë e lulëzimeve, sidomos lulëzimet fillestare dhe nga mbarim, nuk shfrytëzohen nga bleta. Nuk shfrytëzohen nga bleta edhe kështu që kjo duhet të kijet parasysh nga bletarët. Në para 90-s mbaj mend që shumë bletarë kulotat ishin dhe më të përcaktuara dhe jo aq të përzierë sa janë sot në fakt, dhe kishte edhe më shumë mjalt monoflor në fakt, aty bënin drenazhimin e bletës dhe merrnin atë bimën për kafce e cila përkonte me kulotën dhe e pushtin në shurup dhe ajo bleta tërhiqej nga jo. Por në kohën e sotme, në faktë, kur bimësia jonë, në faktë, shqiptare, po them shqiptare, po, të më falin Mali Zi, Kosova dhe këto, sepse pretendoj që mund t'jenë qikë më mirë, sepse s'kan kaluar ato të onditjet sociale që kemi kaluar neve, në faktë, dhe kanë, janë të ronditur shumë nga qëpëzime masive që mund t'jenë bërë, janë parcelat të tëra me akasje, për shumë janë dëmtuar. Janë dëmtuar në disa zona, parcela me bli original, bli natural, në fakt. Por dhe bim të tjera dhe makja është, po thuaj se shkatruar një pjesë, janë tjetërsuar
pyjet e kështu me radhë. Megjithatë, një pjesë e këtyre dëmtimeve në këtë periudhë janë kompensuar me një bimësi spontane e cila është zhvilluar në fushat gjerë, dhe ka bërë një farë kompensimi. Po përsëri kemi një deficit, më falni se unë po flas vetëm për vendin tonë më tepër, ne kemi një deficit sepse dihet që mjalti më tepër mblidhet nga pylli dhe nuk është njësoj si të marrësh mjaltin e djerinave dhe të ndryshme dhe si të marrësh për shumë mjaltin nga pyje të shumta që mund të jenë krahasojnë në shtëpitë ulta me pallate shumë kafshë. Po një krahasësi tjetër e dhënjes së nektarit është edhe vendi i origjinës së bimës. Disa bimë japin më shumë në vendin e origjinës sepse në vendet të tjera. Dhe ne kemi jo pak nga këto. Kemi disa karakteristika të veçanta, të cilat për shembull rushi në Gjermaninë e Veriut pjalmohet nga bletët, kurse në vendet jugore nuk pjalmohet nga bletët, por pjalmohet nga anemofilët, nga era. Unë kam një listë këtu në faktëm që tregon potencialin nektaror të bimve mjaltëdhënëse me kapacitete shumë të larta, të cilat nuk na përkasin neve në fakt, por për shembull në vendin e parë e zë Evodia, e cita jep 2500 kg për hektar, është menta e cita jep 1300. Janë dhe shumë bimë të tjera, facelia. Facelia dhe në vëndet të ndryshme jep ndryshme. Ka dhe dy loj facelia, se cita njëra jep më shumë, cita jep më pak. Bimët që neve kemi, duke filluar për shumë që nga gratheri, që nga shqopa, që nga shqoporet, të gjitha shqoporet, në faktëm, kanë një kapacitet të udët, kanë një kapacitet dhe në 20 kg për hektar, këtë vjen, e cila nuk e ngop oreksin e bletës. Po të dhëmbre, ne këto vite na kemi 2-3 fishuar numërin e bletëve, dhe bleta është zhvilluar jashtë mase numerike, por ka një zhvillim linear, e cila nuk ka arritur kapacitetin e saj prodhues në fakt, sepse bleta tek neve nuk shkon më tepër se dy kafe. Dhe vjen korriku kur bëhet diellja dhe krijohet një zbrazësirë e madhe në fakt. Vështirë është të gjesh kullota. Dhe ato kullota që janë, ka një dyndje kaq të madhe në bletë, sa që nuk arrijet dot të merret rendimenti i duhur. Por, me gjithatë, bleta është shumë e rëndësishme dhe në qovë se ne do të hymë rëndësisë së bletës, neve do të shikojmë se bleta në të gjitha drejtimet që ka, jo vetëm brënda kosheres, por në këtë drejtim do të fusja për shumë bletën dhe në mjedis dhe në bujësim, është shumë e rëndësishme. Në qovë se do të merret rëndësia e bletës nga ana e bujësis dhe e kësaj, fitimet janë shumë të mëdhaja se sa merë bletari. Në qovë se bleta
në radhin në bujqësi në faktë, bën gjithë pjalmimin e bimve dhe bimët, si pas italianve, fitimi i tyre kalon në 2-3, në 10 dhe në 15 fishin. Kurse në vitin e fundit, dhe të da një njoftim që ungarizët fitonin dhe në 50%, dhe në 50% në krahasim me atë që merte letarin. Gjeta me rëndësia me madhe që është në mjedis, jo vetëm se ajo bën pjadimin e pyjeve, rigenerimin e pyjeve, rigenerimin e natyres, por ajo është një indikatore e saj. Në shumë vëndet të zhvillua të cilët kanë polici pyjore, letarët janë të para që japin njoftimin në qofë se ka në një problem në pyllë, qoftë me ujin, qoftë me hermimin, qoftë me galin, me të gjitha të. Dhe këtë rol e luan shumë mirë breta në fakt. Në këto raste, breta ka një lidhje jashtëzakonisht të madhe në fakt me policitë dhe me organet përkatëse. Alarmi për zhdukjen e bretës është dhënë në gjithë ruzullin, fakt, dhe u desh të zbulohesh thënia e Einsteinit, u desh që të vdistin me mira blet, dhe që të kujtoheshin se sa i rëndësishme është bleta, në fakt. Unë mendoj se bleta ka një mision të shenjë nga lartë, edhe plus ataj të mirës shoqërore që a jepë në shëmbullin e edukimit saj, për brezat, për socialet, duke marë që shëmbull në gjitha, në organizim dhe në gjithka. Breta është studuar në pothuajse në gjitha institucionet e botës për studiohet dhe ka një mbi një 10-vjeçar të cilët shkencëtarët po mundojnë që të gjejnë arsyet se përse breta po zhduket. Në vitin 1912, breta është quajtur në San Marino, është konsideruar si një faktor që ndikon në klimën botërore. U deshë që të ndodhin të gjitha këto, të ndodhin humjet. U deshë për shumë që të konstatohen hermimet nga nikotinoidet, nga hermimet në bujqësi, në fakt, të cilët të jepet një alarm i madh. Dhe në 13-ën, është mbajtur 4 orë, problemi është diskutuar në Parlamentin Europian, ku të gjitha shoqatat e vëndeve për rreth kanë ndikuar jashtëzakonisht në fakt që britët të pijen në konsiderat. Brita jetë një kontribut në jashtëzakonisht madh, jo vetëm në rritjen e prodhimet, jo vetëm në podhe në shumë fishim, në përmirësimin e cilësisë, dhe duke menduar fitimin e saj, ajo është, jemi shumë debit ndaj bletës. Në qofë se do shikojmë, rendimentin që rritet tek molla është 33%, 33 herë më e dardhë, tek dardhë është 26 herë, tek kumbulla është deri në 123 herë, tek pjeshka është më e madhe 23 herë, dhe hurma 5.5, 2-9, 80, 150, dhe këshaqini. Dhe gjitha këto bëjnë në faktë që dhe shumbim të tjera, foragjere, shumbim të industriale dhe spontane,
të rriten dhe të zhvillohen. Kjo je për dhe në qëllit. Spërkatit në pysi është një problem jashtëzakonisht i madh, problem shumë i madh, e cila po dëmton vetën. Nikotinoidet janë ose farat e lyra për mbrojtjen e mikroflorës së rrënjës në faktëm, të rrënjës në faktë, bën që helmi të kalojnë nga kërcëlli në gjethe dhe deri në polen. Dhe janë pikërisht këto arsyet që një pjesë e pletëve vdesin, në fakt. Por ka një kontradikt që kërkesat e rritjes së bujqësisë janë shumë të mëdha, kapaciteti i polizimit është në kontradikt me prodhimin, dhe një pjesë e këtyre këto ngjiten gjithë një problem shumë i madh. Nëse insektet në fakt, po të vëmrem, insektet janë zvogluar shumë në natyrë, qoftë nga spërkapjet që bëjnë, qoftë edhe nga mbrojtja e tyre e cila nuk ka se kusht i mbrojtë, në qoftë betën mundohen të mbrojnë njeriu, dhe në qoftë betën me antë i dasheve mund të shërojnë, insektet nuk e kanë këtë fatë. Dhe për të arsye, numri spërkapjeve, numri i pjalmusve të bimve në faktëm nga insektet është zvogluar, por është rritur roli i madh i pjalmimit nga betët në fakt. Është një antikarp i madh që bujqit kanë aq shumë nevoj për betën dhe kam një neglizhencë të jashtëzakonshme për kujdesin që duhet të ketë në spërkapjet e tyre në fakt. Unë nuk e di nëse sa me interes do jetë, por Ministria e Bujqësisë ka një vendim në faktë, një vendim të cilët beta mund të mbrohet, por ashtu si shumë ligje tek neve nuk zbatohet, edhe kjo populace nuk zbatohet. Dhe ka një alarm shumë të madh bashkë të spërkatjeve, të cilat ndodh në të gjithë zonat ku ka të mbjella dhe të gjithë ankohen, por kjo nuk arrihet. Një mënyrë është ndoshta dhe bashkëpunimi me drejtoritë e bujqësisë, bashkëpunimi me fermerë të ndryshëm, dhe kjo të arrihet një farë zbutje, sepse nuk i kushton asgjë. Asgjë në Sarandë ka patur si vjetë a një alarm për përkatit e portokalleve. Por duhet që me çdo kusht që të zbatohen të gjitha ato rregullat, qoftë të lajmërohen vetarët ku do të bëhen spërkatjet që të marrin masat, ose të bëhet spërkatja në orët e mbrëmjes ku nuk dëmtohen letët. Është një thirrje që ne duhet i bëjmë të. Në 13-ën, to që thash, po, dhe në 13-ën, është një gjë, përsa i përket bimve mjaltore. Unë mendoj se betaria jo amësot në shumë drejtime është në një udhëkryq. është në një udhëkryq. Dhe me gjitha të, është në udhëkryq, ne në parë kemi një rritje të madhe numerike të bletve, i cilë kapaciteti e vëndit tonë nuk e përbalon dot, nuk i përgjigje dot me ato kullota që kemi. është shumë e rëndësishme që bletarët të jenë më të ndjeshëm edhe ndaj shtimit të kullotave të tyre, qoftë me tërfidra, qoftë me pemë të ndryshme. Ati ku shkojnë dhe të hedhin dhe të majnë disa fara të ndryshme dhe ti lëshojnë faktën. Neve nuk mund të qajmë dot me sasimjati, sepse bletaria jonë dhe gjithë rajonit, e gjithë Balkanit, në fakt edhe më gjerë ndoshta, është një bletari e cila mbahet nga mjalti, dhe kështu ka qenë historikisht. Produktet e tjera në fakt janë më të pakta dhe nuk është arritur akoma ajo mundësi që të kompensojnë atë deficit të madh që krijohet ose atë mënyrë, atë fitim që të justifikojnë veten në fakt. Por ne kemi një
favor tjetër. Vetëvendja në fakt është në një pozicion të tillë e cila pothuajse në çdo vend që të marrësh mjatin e vendit ton, në fakt unë flas këtu për mjat, nuk flas për mjatin që mund të jetë në ndërhyrje. Mjati jonë është shumë i rëndësishëm. Dhe ne duhet të mshojmë shumë cilësisë në fakt që të rrisim atraksionin ton dhe ta manazhojmë më mirë mjatin. Kemi edhe një favor tjetër që është dëgjuar kjo po është sakt në fakt që në analizat e tokës që janë bërë në gjithë Mesdheun dhe në edhe të cilësisë së shijes së frutave të këtyre vendeve, vendi jonë ka dalë i pari në cilësinë më të mirë të frutave. Dhe kjo duhet, ne duhet të mbajmë mbas vlerave në fakt, vlerave dhe këto ti dim, ti manazhojmë ashtu si duhet. Kjo ishte pjesa e parë që unë mendova ta ndaj me juve. Kush ka ndonjë pyetje në një gjë? Leila, më fal, a ke diçka më të dini, diçka për më shpjegu apo mund na më kalu drejt tek pyetjet që na kanë ardhur? Si duash, mund të vazhdojmë, po me pyetjet mund të vazhdojmë. Domthon për më ligjëru nuk jeni më apo? Jo, kam dhe produktet. Po, kam dhe produktet e mirë, Leila, jo, putem përfundoje edhe pjesën e dytë, pasaj në fund. Okej, okej. Në fund e banë. Për ndirit. Kosheria bete është një minjerë, vlerash, e cila njëra është më e mirë se tjetra. Si që tash ne do më thënë bazojmë më tepër tek mjalti dhe tek mjalti dhe mjalti është më i njohur tek neve. Deri në vitet 90 pothuajse bazë viteve 90 filloi të hyjë qumshi, shumë pak praporisi dhe poleni. Kurse deri tani akoma nuk është punuar me helmin e bletës. Do falni, ha? Është diskutuar shumë gjatë dhe tek neve të më mjati është quajtur më tepër si ilaç se sa si ushqim. Por në vitin 1936 një konvent është vendosur që mjati të quhet së pari ushqim dhe pastaj ilaç. Është ushqye kështu dhe koncepti. Por për mjati mund të flitet shumë. Mund të flitet por do mundohem të them të shtrojmë tash vetëm gjërat kryesore të saj. Dihet që mjalti është një koncentrat sheqeror në fakt. Por në kongresin e 48 afimondes në Ukrainë u konfirmuan të gjitha definicionet e produkteve të bletës. Nuk e vidua që nga mjati ishte i konfirmuar, fakt, por u bën dhe ato të tjerat. Përbërja e mjatit kryesisht është kryesisht në fakt, sepse ka, do më thënë, në bazë të vëndeve të ndryshme, gjithë vënd ka standartin e vetë. Ka glukozë 31%, 38% ka fruktozë, lakshia është nga 17-20%, disa arritjet janë 6-8, sheqernat e tjera 2%, substancat të tjera deri në 3% dhe aminoacidet më pak. Është shumë e pasur.
është shumë e pasur në fakt në substancat. Ajo që e bën më të vlefshme mjatin dhe që fut në ilaçën, sa që ekziston një ndoshta them një reversibilitet që mjati hyn në atë kategori, që bëhet ushqimi ilaç dhe ilaçi ushqim. Dhe sot tendenca është që si të shërohemi, si të kujdesemi për shëndetin nëpërmjet ushqimeve. Dhe këtë punë më së miri e bën mjalti. Është shumë i pasur me acide organike, me bukonik, butirik, kumarik, malik, oksalik, e tjerë. Është i pasur në gjithë lëndët pothuaj se çerekun e kripave mineraleve. Me vitaminën B, gjithë vitaminat B, B5, B2, B1, C e tjerë. I përmban të gjitha enzimat të cilat kontribojnë, qoftë në invertazën, amilazën, katalazën dhe fosfatazën dhe glukooksidazën. Klasifikimi i mjaltit është në disa lloje. Zakonisht në fakt në mënyrë tradicionale pyetet më në çfarë mjalti është. Është mjalt monoflor apo monoflor, do të thonë është një lulesh ose është shumë lulesh. Deri në vitin 90 unë mbaj mend që mbaja në laborator rreth 18 kampione mjaltesh monoflor. Dhe kisha shumë pasion koleksionin e tyre në fakt. Mbas viteve 90 është shumë e vështirë të koleksionosh mjaltra monoflor të shumë llojeve, sepse një pjesë e tyre kanë nuk janë më dhe mjaltrat ton i gjen me 2-3 dominanca. Domethënë qofse ke mjaltin shqiptar, dominon tërfili. Tërfili është baza që ushqen gjithë kullotat tona. Dhe bazë tërfilit pasaj, mund të gjesh edhe dominancë tjetër, e si da mund tjetë pakakasje, mund tjetë listra, mund tjetë shqopat e ndryshme e tjemeral, si pas kulotave. Mjaltat mund të klasifikohen si pas zonës geografike, si pas, dhe më thënë, është mjalti i ngurt, apo mjalti i lëngshëm. Dhe ka pasaj dhe preferenca që ja ka mjalt me hoje, mjalt dhe të ultra kulturuar. Unë jam munduar që të përmbajem dhe të ambushim këtë material, në fakt, të ambushim material në përmjet të standartit të mjaltit. Standartet, gjdo vënd ka standartin e vetë. Dhe neve kemi patur standartin ton, i cili naturisht ishte pak i vjetruar ai në 91-shin, ishte përfunduar faktë, por është ishte një standard i bërë në atë në kohën e mbyllur që ishim neve. Çdo shtet ka standardet e vet. BE-ja ka standardet e vet dhe kodeksin ka standardin internacional. Unë jam duke parë gjithë standardet, i kam ndjekur të gjitha standardet me radhë dhe jam pak skeptike. Jam pak skeptike sepse më duke sikur standardet nga një herë janë shumë të domosdoshme, duhen zbatuar që të gjithë në faktë, por kur bëj krahasimin me standardin internacional, me kodeksin, aty shoh disa të dhëna të cilët janë shumë liberale. Në standardin e mjaltit, standardi mjaltit tonë u rinovua me një përshtatje të BE-s në fakt dhe u rinovua me një udhëzim
të 2000 vjetës, e cila me këtë duhet punonin të gjitha laboratoret, ato që mund të punojnë, sepse edhe këtu neve kemi jashtëzakonisht rezerva. Në definicionin e mjaltit, dihet që mjalti është një sekrecion natyror i marrë nga lulet, i prodhuar nga bleta Apis mellifera, sepse jo të gjithë bëjnë mjalt, dhe do më falë se blokuan qik. Që shumë mos fak lejnë? Në fakt jo se duhet ta shikoja që ta nga një sekundë po deshe. Standardi jonë, me gjitha të kjo është një përshtatje e standardit të TBS në fakt, e cila ka dhe elementë të cilat neve nuk në përkansin ta. Definicioni zyrtar i fundit, sepse edhe definicionet ndryshojnë her pasere. Çdo 2-3 vjetë komisionet teknologjike mblidhen dhe bëjnë analizat e tyre në fakt dhe fusin një të re ose heqin diçka. Në tiparet kryesore të mjaltit, së pari, dhe më thënë delë origjina e mjaltit si pas luleve. Dhe më thënë, është mjalt një lulesh ose bëhet dhe deklarimi, nga gjithdo bletar bëhet deklarimi geografik i zonës në cilën e prodhon mjaltin faktë. Mund tjetë dhe mjalt mënje, i cili naturisht bëhet për specifikimi që është nga jashtëqitja insekteve, të gjitha të cilat me gjitha të në fakt, ne kemi një standartë të cilët është e përshtatur në vëtaj dhe unë duhet të zbërthej në fakt. Do më thënë, neve kemi mjaltin një lulesh, mjaltin shumë lulesh, ne kemi përsëri mjaltin në format që i e përletari me hoje, pa hoje të prerë, kemi dhe mjaltin e vjedur, si që më quet, por në bot ka dhe mjalt të ultrafiltruar, që do mos në Amerika, i gjithë mjalti ultrafiltruar dhe i vishiket një pjesë e polenit, e cita e bën atë që të mos kristalizohet. Kemi pasaj dhe mjaltin e kualifiti e fundit, që di është mjalti pa përshtashëm ose për përdorim industrial. Tek mjalti një fenomen i shumë i rëndësishëm është kristalizimin. Kristalizimi duhet nga një pjesë e mire bletarve, është e njohur, me gjitha të disa bletar nuk e shprehin mirë në daljet e tyre në për media, mendojnë se ajo është një faktori temperaturës të shkëti, ose një faktori jashtëm. Faktori që ndikon në kristalizimin e mjaltit, është kryesisht raporti i glukoz-fruktozës. Në qofë se raporti i glukoz-fruktozës është më i madh se 1, atëherë ky mjalt detyrimisht do kristalizoj. Por faktorë të tjerë që ndikojnë në kristalizimin pasaj, përveç asaj mund të jenë dhe mbetjet e dyllave dhe të tjerë. Në përbërjen e mjaltit, sheqeri duhet të jetë sheqeri invert, duhet të jetë 60 gram për 100 gram. Ndërsa, sheqeri invert tek mëja duhet të jetë 25 gram për 100 gram. Përsa i përket lakështisë, lakështia neve në standart e kemi 20. Por, ajo mund të varjor
Italia e ka 18.6, edhe internacionali e ka 18.6, por në disa loje mjaltash, si që janë mjalta e shqopës, është taluna e ka Italia, ose mjaltin e maresë, ka një që në zona tona të më thëmë prodohet, ka një përqindje më të lartë, sepse ai prodohet në vjeshtë dhe nuk ka rinë do të të avullohet i tëri. Ajo është e pranushme dhe në tek ne kemi dhe në 23%, tek disa gatime që mund të jetë mjalt i është dhe 25%. Tek acidet e dira, përbëjnë edhe këto janë të pastërueshme. Acidet zakonisht janë dhe në 0,5 gram për 100 gram mjalt. Për cilë shmërije elektrike, e cila është jashtë zakonisht e rëndësishme, është 0,8 mësë për centimetër. Edhe tek mënja dhe gështenja, po aqë është. Ajo që është e rëndësishme, është hidrometil furfuroli, është ajo që tregon moshën e mjaltit ose ngrohjen e tij. Dhe në qoftë se është më e madhe se 40, ai mjalt domethënë është ka probleme. Kjo është në standardin e përgjithshëm. Kurse neve e kemi 15 mg për kilogram, aqe ka edhe Gjermania 15 mg, kurse diastaza, edhe kjo është e rëndësishme, sepse diastaza të regon se sa sasin e fermentit që ka lëshuar bleta në mjalt, dhe ajo është 8. Ne kemi mirë. Në standardet e kodeksit, ajo ullet deri në 3, dhe aty bëhet ndoshta edhe ajo loja më e madhe e mjaltit të falsifikuar. Në deklarimet e mjaltit, zakonisht bëhet sipas rajoneve të ndryshme dhe ka në sepse kjo që udhëzimi që na kanë dhënë neve është një udhëzim i përgjithshëm që ka futur për shembull dhe mjaltin e që nuk e kemi neve dhe që e ka atë HMF-n e ka 80 mg për kilogram, e cila është për mua shumë e lartë dhe që lë të dyshosh. Pastaj më poshtë jepet sasi, domosdoshmë si duhet vepruar në fakt për si do të vepruar në fakt për ekzaminimin e mjaltit për matjet e saj, si duhet të qenë ka punë, si duhet të jetë higjienisht e përshtatshme dhe si duhet përdorur për njeriu. Një problem shumë i madh, është problem shumë i madh është falsifikimi i mjaltit. Tu tregon pasaj përse si për mjaltin e kontaminuar, për mjaltin e fermentuar e cilat to mund të kalojnë në ato përgatim pasaj. Përsa i përket pasaj kave etiketimin, të cilat si mund të bëhet etiketimi, çfarë mund të bëhet me dëshirë, çfarë mund të bëhet me detyrim në fakt. Me dëshirë mund të shënosh vetëm ndoshta emrin, llojin e mjaltit, veçitë e tij, një pjesë të analizave të tij, por nuk duhet të shënosh vetëm mjalt. Do të thonë ky është mjalt dhe cilësimi se ajo është mjalt i mirë, është mjalt i më i mirë, është mjalt natyral ajo përcaktohet nga laboratori. Mund të vësh lulet që ashtu të origjinën rajonale e themet e tij. Shumë e rëndësishme është tek ne falsifikimi i mjaltit.
Certifikimi i Maltit në vitin 2017-ën, në 17-ën, u bë një njoftim botëror që sasia e Maltit të falsifikuar në shkallë botërore ishte gati dyfishuar. Ishte gati dyfishuar. Dhe u dha një alarm dhe që të gjitha shtetet duhet që të rishin të mëndjen qeverive të ndryshme, dhe të merin masat. Për që më shumë të të. Rëndësia e miantit është jetë zakonisht e madhe, sepse janë pikërisht ato element përbërës të miantit, të cilat mund t'jenë dhe në gjurmë, mund t'jenë dhe të pakta, por që ndikojnë jashtëzakonisht në shëndetin e njeriu. Mjalti është përdorur dhe përpunuar jashtë mase. Mjalti është përdoret që nga lashtësia deri sot, përdoret në forma nga më të ndryshmet. Ka italianët e quajnë melite, janë çajrat e ndryshme, të cilët mund të përdoren me të gjithë bimët medicinale, dhe që japin efekte të jashtëzakonshme për pagjumësin, për oreksin, për stomakun, për të gjithë sëmundjet e ndryshme. Dhe mjalti bashkë me të gjitha produktet e tjera përbën një element që mund të harmonizohet shumë mirë në mjekimet për njerëzit. Por vetëm për në fund të një pjese që mund të përdoren edhe për mjekësinë. Që është i rëndësishëm mjaltin për njeriu? Mjalti është i rëndësishëm sepse, duke filluar që nga kaviteti i gojës, brykët, dhëmbët, duke filluar që nga ezofagu në stomak, mjalti hynë pa u zbërthyer fare. Hynë pa u zbërthyer fare dhe kalon në mërqi, i hapen portat në mërqi dhe hynë direkt në gjak dhe nuk ndikon përkesh në ulljen e ngritjes së tensionit dhe nuk ndikon përkesh në zemër. Kripat minerale të mjaltit janë afërsisht të afërta me kripat minerale të gjakut. Dhe për këtë arsye, ajo ndikon jashtëzakonisht mirë në enët e gjakut dhe në tension në zemër. Plus pasaj, dhe më thënë që të kalon në tisa organet e tjere. Qumshi mbretreshës është një substancë naturale që të gjithë, dhe më thënë tash e njohim, dhe që prodhohet nga gjëndrat e hypofalingut, të nofullat detvis, nga bretët Apis mellifera. Dhe kryesisht përdoret për ushqimin e mbretreshave, ose ushqen, si që dini ju më mirë se unë, 3 ditë larvat e punëtoreve. Nuk lejohet ultrafiltrimi ose shtimi i substancave të tjera. Përbërësit kryesorë të qumshit janë e një lakështia 67%, proteinat ka 15.5%, aminoacidet të dira, nga të cilat 8 janë të pazëvendësueshme. Ka sheqer 12%, yndyrë dhe 1. Qumshi është një produkt i cili është quajtur një mrekulli, janë quajtur, do të them, është ka shumë efekt në organizmin e njeriu, në fakt ka lëndë minerale dhe element shumë nga tabela e Mendelejevit. Ka gjithë grupin e vitaminës B, të A, C, D. Është shumë e rëndësishme sepse ka acetilkolinë,
në 0,1%. Dhe më thënë i bje 1 gram për 1 kilogram. E cila acetilkolina është jashtë zakonisht e rëndësishme, sepse acetilkolina ndodhet në qelizat fundore nervore. Dhe mungesa e saj është shumë nevojshme dhe dosimi i saj në organizmin e njeriut vren shumë. Qumshi betës është akoma ende është në objekt studimi. Në Angli, në Cardiff, shumë vite kanë punuar shkencëtar të cilët janë marrë me studimin e saj dhe e quajtën institut. Nuk e njihnin pa edhe quajtën vetë ato, edhe u morën me studimin e saj të latinën. Por dëri një shprehje para vjet, jo më përpara, që populli e bekon dhe mjekësia e ndalon. Në qoftë doni të kujtoni edhe tek neve kur filloi qumshi bletës, nuk kishin besim, nuk mendonin se nuk dinin atë metodën e mirë të marrjes së saj dhe mendonin se ishte e vërtetë jo ndaj tij. Dhe kur ka shkuar një bletar në farmaci dhe i ka thënë, hajde bashkëpunojmë për qumshin e bletës, nuk ka dashur. Nuk ka ashtu të në fakt. Qumshi i betës është ndikon jashtëzakonisht mirë në organizmin e njerëzit. Në të gjitha nuk ka organ që ajo nuk bën, nuk ka organ të cilat ajo nuk ndikon. Ajo merr pjesë në gjithë në regjenerimin e të gjitha distrofive muskulore tek pacientët. Tek situatat neurofizike dhe i në 85% të raseve. Janë bërë studime nga më të ndryshmet dhe të gjitha këto janë të vërtetuara dhe ajo ndikon, dhe më thënë, në stabilizon presionin arterian, ndikon në aparatin tretës, në sistemin endokrinoseksual, si tek femrat dhe tek meshkujt, në dermatologi, në astenit neurotike, është jashtëzakonisht e mirë në fakt për sportistët dhe për studentët. Do të thënë që studentët po sportistët më mirë të përdorin qumësh bletë dhe tablete me mjalt sepse mjalti është energjetik, nuk është kalorik dhe prandaj ajo në stomak nuk i krijon probleme stomakut, nuk zbërthehet, po ajo hynë direkt në stomak. Dhe jepë energji të menjëhershme, qoftë studentëve, qoftë fëmijëve, qoftë vetë. Kjo është në mbrojtjen e gjendrave gripale, dhe kote fundit në fakt ka ndar studime shumë të sukseshme që ndikon dhe në Parkinsonin dhe sidomos në Alzheimerin. Në kam një rast të njëriu të afërt në fakt që e përdor për Alzheimer dhe ajo nuk është se i ngjall qelizat e humbura, të vdekura, por ajo stopon sëmundjen në fakt dhe ndikon në të. Qumshi i mbretreshës në fakt ka disa diskutime për këtë, por zakonisht ajo mund të merret dhe të jepet, mund të dorëhet në frigorifer në 24 gradë kur është për përdorim dhe në qoftë se do të ruhet për deri në një vit, mund të ruhet, ajo mund të ruhet në ngjyrë shumë mirë. Dozat e marra për atë mund të jenë ka doza minimale që është 500 deri 300 deri 500 mg, 500 deri 800 mg dhe 800 deri është janë dozat sulmuese në fakt. Mund të përdoret deri në për fëmijët e 2 deri 5 vjeç një katërt e dozës dhe për fëmijët mbi 5 vjeç në gjysmë doze dhe për të rritur mund të përdoret. Ka disa teori për të që mund të përdoret njerë unë personalisht pa dashur të ndikoj të tjerët,
në pyetje që kam bërë me kolegët të huaj privat, në fakt jo, jo kështu. Kur kam pyetur se si mund përdoret qumshi i bletës ose mund përdoret më shumë, ato më kanë thënë si ushqim në qoftë se ke nevojë. Sepse edhe ky është një mini ushqim, por me një influencë jashtëzakonisht të madhe. Propozici është për mua është jashtëzakonisht i rëndësishëm, ishte më fali dyllit se kalova se edhe ai ka vlerë etike për kosherën, por unë kam shumë për zemër propozicin. Do të thonë sa më shumë të lezosh për propozicin, aq më shumë rregullohesh edhe është quajtur edhe ti i lashit i së artmes. Është një rëshirë e cila merret kryesisht nga nga sytet, sidomos sytet e fletave, të shegjeve dhe të disa bimve të tjerë. Kjo prodhohet, propolisi prodhohet vetëm nga bleta dhe është interesante sepse propolisi ka qenë i njohur dhe i përdorur shumë qysh në dashësi, dhe kanë humbur shumë receta të propolisit. Dhe e ngjeli pastaj është përdorur në luftrat e mesjetës, në luftrat e boerëve, në luftën e dytë botërore në fakt. Ato që kanë marrë dhe përdorur. Pastaj në vitet 60 është studiuar nga amerikanët, kurse mbas Shavetës është studiuar po në Cardiff nga janë marrë mbi 50 shkencëtar me këtë. Po ndodh një gjë, është ka qenë shumë e njohur në Rusi, sidomos në Gjergji. Gjergjanët pas kanë patur një afinitet me arabët, në faktë. Dhe propolisi, edhe propolisi dhe bleta, dhe më thonë, qysh edhe në Egjipte, edhe ashtë për sësh nevoja, të këta kërëzit që ju dini dhe i lezoni më shumë të neve, në faktë. Propolisi lidhet nga bleta dhe jo të gjithë bletët mbledhin propolisin. Mbledhin disa ato të Azis, Cerana dhe Dorsata, mbledhin rezinë, një ngjashme me kulos, por ato përdorin për disa stukime dhe vullosje, në fakt. Bimet që kanë më shumë propolis, janë i pari është plepi, betula që është po thuajse në një familje, hipokastanja që shija, prashi, bledili, shërbu dhe në fakt. Gjergjanët kanë patur një ndikim popullor. Ato bëni një lloj keku me propolis dhe ja jepni fëmijëve për të ngrënë. Dhe fëmijëve të posa lindur ja varni në djep dhe duke e përdoru si lodër, a i fëmi pothuajse mbrohesh në të dhe. Propolisi në koshere, që e propolis mbrojtë e qytetit, ka imunitetin, mbron imunitetin e bletës. Imuniteti i bletës mbrohet nga kushtet. Ndërsa njeriu ka sistemin imunitar, bleta ka propolisin në vend të sistemit imunitar që kemi neve. Propolisi më i mirë zakonisht, domethënë është lidhet në Kaukaz. Pastaj më thënë, neve pretendojmë se mund kemi afër tyre dhe ndoshta kemi dhe propolis mirë. Propolisi ka kujti takon vlera e propolisit. Ajo ka rezin 20-55%, ka dyll dhe acide ndyrore 25-35%, ka vera esenciale, ka polen 5%. Mendohet se propolisi mund të ndikoj, dhe më thënë, në përbërin e propolisi mund të ndikoj dhe vetë kosherja, duke dhënë polenin dhe kjo është,
Më kujtohet kur kam qenë në stacion, në fakt ka qenë një mjekësia popullore e cila e grumbullonte propolisin dhe do të thënë ne duhet të bënim analizat. Propolisi nuk, me sa di unë deri tani, nuk ka standard, ka vetëm një kusht teknik, sepse jo të gjithë propolisat janë njësoj. Propolisat ndryshojnë nga vendi në vend, Amerika e Veriut e ka më ndryshe dhe e Jugut e ka më ndryshe. Propolisi është jashtëzakonisht i pasur në përbërës, ka mbi 200 përbërës dhe është akoma një objekt në studim. Ka element minerale të jetura. Ajo që është shumë e rëndësishme është se rezina ka një afinitet me plumbin dhe zhivën, e cila duke dhe dihet që këto janë dy element të cilët janë shumë në, sidomos në trafikun rrugor, dhe kjo përsitet nga rezina dhe shkarkohet nëpërmjet urinimit. Në lidhje me propolisin, dje duhet të theksuar një fakt i cili na përket dhe neve. Ne që kemi përkasin vendjeve të lindjes dhe që kanë patur sistemin totalitare, në fakt nuk i vinin shumë rëndësi, nuk i vinin shumë rëndësi standardeve. Dhe ndoshta dhe i kishin dhe nuk i zbatonin shumë. Kështu që lindja, sidomos Rusia, jugut, ka bërë studime pa fund për këtë. Ka studime pa fund Rumania, Bulgaria, të gjithë këto. Por bas viteve 70, bas viteve 70 perëndimi, sidomos Anglia, e mori sistemoi të gjithë të dhënat, në fakt. E futi në standard dhe e nxori në pa. E nxori në pa. Dhe të vjen keq sepse lindja kishte punuar shumë më tepër me të. Lënda kryesore e cila jep dhe vlerë veprimit të saj janë flavonoidet. Flavonoidet janë në tre nivele. Flavonoidet në propolis janë në 10%, kurse në mjalk janë në 0.06% dhe në polen janë 0.5%. Pastaj ka dylli dhe nuk merret shumë parasysh në fakt për veprimtarinë sepse dylli është hiqet në tretjen e zakonisht hiqet. Kjo përmban në faktën disa aminoside nga të cilat arginina dhe polini dhe prolina në fakt janë shumë prezente dhe përbëjnë që përbëjnë 1%, në fakt, ato përbëjnë gati 28% të sasis, në fakt. Është shumë e pasur në esenca biokimike të jashtëzakonshme. Bioflavinat kanë një efekt mbrojtës, ajo që është shumë e rëndësishme, është sepse totalisht propolisi është antiviral i shkëlqyer, është antibakterial vrasës i shkëlqyer dhe antimikotik. Do me thënë, duke përfshirë të gjithë gamën e sëmundjeve të këtyre tre protagonistëve të virusit, kjo e bën efektin e duhur. Kjo është quajtur në Rusi, është quajtur penicilina ruse. Efekti që bën kjo ndaj virusit, dhe kjo duhet të theksuar dhe ndoshta edhe tashi propolisi po gjenë vënd jashtëzakonisht teren, sepse viruset janë të mbështjelura me një membran proteinike dhe të cilat dhe nuk me paracetamole dhe me këto në fakt, ajo mund të sulmohet, por veprimi që bën propolisi është sepse nëse këto
paracetamol edhe këto lën efekte në stomak, kjo nuk bën asnjë efekt negativ. Dhe në bazë të këtare, kjo është, nuk po i them të gjitha vlera, sepse nuk ka qeliz të trupit e njeriut në cilën propolisit të mos ndikoj. Ndikon shëmbujt që janë, dhe më thonë, të përmjësimit të saj janë të mahnish, të mahnishme, dhe i në gangrenat, dhe në tumorit, dhe në kancerat, dhe në, në qoftë në fëmijët e vegjël, dhe në moshat e avancuara. Propolisi mund të përdoret tretet në, në disa loje. Sasia, do më thënë, me e mirë që mund të meret nga propolisi, është nga propolisi bruto, a i patreturi, i cili, a i patreturi, i cili mund të meret, naturisht kërë është i pastër fizikisht, mund të meret në, në gojë dhe të mbaje si çançakiz. Sasia e propolisit që mund të përdori një herë në ditë, është 1.5 deri në 3 gram në fakt. Por ka patur raste që për, në raste keqësimi smundje është rënda, në rusët e kanë përdorur deri në 12 gram. Raste që në fakt nuk bëhen masive, por që në raste të veçanta më duhet. Si mund të përdoret propolisi? Propolisi përdoret me më e mira është alkoholi. Alkoholi e tret propolisin dhe absorbon sasin më të madhe të rezinës. Por plus kësaj ajo mund të tretet edhe në shumë me vodka, me këto pijet alkoholike dhe bëhet në formë tinkture. Zakonisht në faktë, dhe më thënë, më përpara është përdorë 10%, por tani, me sa kam ndjekur, në faktë, ajo përdoret në mënyrë më të këndshme, ose bëjnë solucionet mëm, që quen, unë di vetëm këtë që dëmënë, për dhëmbët ajo është përdorë në 12-15% ose 12% përdojt nga disa mjekë që përdonin për rëshëtim. Janë mund të përdoret në spray, në forma të ndryshme, është përdjegjet, mund të përdoret në përzihet me mjalt, me polen, me qumë zhbletë, është një formulë që ka dalë të vot e fundit, por që në të shkruan është një pjesë ekstrakt propolis, 7 pjesë mjalt dhe 2 pjesë polen dhe qumë zhbletë. Tretja tjetër që mund të bëjë është propilen glikoli. Vendet e lindjes mesme dhe Kina nuk e përdorin alkoolin, sepse e kanë të hequr nga ajo e tyre në fakt. Dhe ato përdorin propilen. Eni, ato përdorin në fakt propilen glukoli. Por propilen glukoli nuk është një tretës i mirë. Por propilen glukoli është deri në 10% për shembull. Ai përdoret dhe thuhet që duhet përdorur edhe për fëmijë dhe për këto, por në disa raste ajo sjell edhe probleme. Propolisi, do të thonë, është përhapur jashtëzakonisht dhe gjen ka gjetur një fushë veprimi në kozmetik dhe në sidomos në mjekësinë popullore. Janë të pafundme recetat të cilat janë me propozicion, kam grumbulluar jashtë atë kështu, disa, po, aty. Propolisi tretet dhe në vajra, dhe kryesisht në vajulli, në vaj bajamesh, ose dhe në vajra të tjera në faktëm. Dhe ajo propolisi është, dhe më thënë, si që thash, në çdo qelizë të trupit ton, ajo zë vend. Po që të alergjit, artritet, azmat, të regjimin kockave, bronkitet, dritek, artritet, ajo është shumë e efektshme. Plus në të gjitha, në psoriazis, në ekzemat, në aknet dhe gjithçka.
Përpori si, dhe më të në përdoret shumë edhe në, në këto edhe këtë që thash, rekomandohet 1.5 gram dhe ose mund të marri, dhe më të në mund të marri të vesi pas ka një kusht teknik, unë e kam këtu, por që nuk ndosha nuk den, por që është mirë, për shumë që, dhe më thonë, kush është interesuar mund të marri. Propolis i vjeshtës është më, i pranverës është më i mirë, se sa vjeshtës, në qofë se ka dhe propolis që mund të tretet në ujë, por duhet shtuar 1% deficien, në fakt. Propolis zakonisht 95 gramë mund të varet, dhe më thonë duhet të ambash deri në 2 javë, mirë, akshuti, por unë zakonisht i përmbajem 20 ditë të cilët kave rekomandime për të në fakt. Është shumë e mirë, e ne, është jashtë zakonisht mirë propolisi, është si që përdoret në vajra dhe sidomos të fëmijët e vegjël. Të fëmijët e vegjël. Poleni. Dihet që poleni është qeliza mashkullore edhe që bletët e mbledhin me jashtëzakonisht dëshirë. Dhe edhe kjo ka definicionin e saj nga Apimondja. Dhe poleni ka filluar në vjen mirë se neve gjithmonë i bënim thirrje besarve që të por duke se është kuptuar drejt dhe kumblidhet në ta. Ndyve nga bletët atis me difera pra dhe është jashtë zakonisht është në qovë se këte, sepse këto kanë dhe disa klasifikime është ushqimi më i mirë proteinik në koshere, por dhe jashtë kosheres në fakt. Bleta e mbledh me këmbët e prapme, ajo dëmën ku shkon në lule, dashur pa dashur duke u dëvizur në nektarodhët që mund ketë lulja, në fakt, ajo përfshije të tëra në polen, dhe me antë të këmbëve të prapme të cilat i ka edhe si krëhër, edhe si ngjyshës ka ajo i bën ato në topta, dhe i depoziton i lag pak me nektarin nga goja dhe i depoziton në qeliza. Në qeliza pastaj bëhet një ngjeshje e saj pasurohet me mjalt, pasurohet me enzima të ndryshme dhe bën ato që quhet buka e bletës që është e jashtëzakonshme, edhe që është burimi kryesor i proteinave. Poleni përmban proteina 20-25%, 22 proteina së mos 8 janë të domosdoshme për njeriu, ka karbohidrate 20-35%, ku 20% e tyre zënë glukozë fruktoza, ka i ndërë në 5, ku 50% janë asitë organike të pangopëra, ka dënë minerale, ka vitamina, ka dhe dënë të tjera në faktë, dhe me të vërtet është një mrekulli, Në basë të studimeve, dhe më të njeriu mund të duhet përdori 30 gram proteina, por këto gjënde në 100 gram polen, dhe që është e bërë bashkë në gjithë këtë e mishë dhe 7 vezë. Poleni është nuk mund të përsëri, dhe më thanë, fuqin mirë bërse të saj, e cila është sidomos për aparatin tretis, për të gjitha astenit në faktë, ajo është e jashtëzakonshëm. Dhe më thënë është mbrojtës e mbëlqish, është antisklerotik, është antidepresiv, është antikoroziv, ndikon shumë në zhvillimin
në përshkrimin kapilareve hipertrofine prostatit, sidomos për prostatin, është jashtëzakonisht e dobishme për moshat e vura. Poleni i bletës është shumë i pasur në vitamina, në enzima dhe në kalium, në të gjitha, në flavonoide ka 5% dhe kështu me radhë. Poleni i kombinuar, poleni duhet të mbledhur në maj qershor, në kohën në cilët në kohën në të cilët bletët kanë shumë, pen disa polene të rrugën, disa polene në mikroskop, të cilët janë një mrekulli. Të merresh me polenet në mikroskop është një mrekulli. Është një analizë e mjaltit që quhet melisopalinologjike, e cila në bazë të sasisë polenit që gjendet dhe llojit të polenit që gjendet bën dhe klasifikimin e llojit të mjaltit. Poleni është edhe një burim i prodhimit të qumshit, i prodhimit të qumshit të bletës bashkë. Është jashtëzakonshme, antiplake, përmirëson lëkurën, dhe ka disa arsye, në fakt unë kam rezumuar këtu një 10 arsye të cilat pse duhet limoni në urinë e peshkon, atë kolesterolin, rrit performancën sportive, është jashtëzakonisht e mirë, do të them për gjithë ato që merren në sportum, është stimulues, stimulon trurin, ushqen trurin, fakt dhe qartëson mendimin të deri në 40%. Forson sistemin imunitar, rrit limfocitet, gjithashtu ka dhe eventi antibiotike. Është edhe antikancerogjene. Por zakonisht përdorimi i saj, dozat e përdorimit të saj është 15-20 gram. Kjo bëhet sipas moshave, për moshat për fëmijët, dozimi përcaktohet nga mosha trepore, domethënë 10 deri 20 kg i pet, 4 deri 8 gram, 20 deri 30, 8 deri 20 gram, 40 deri 30 kg i pet, 12 deri 18 gram. Zakonisht, domethënë për të rritur mund të përdoret në një dhukë e tretur në qumësh, në çaj ose në ujë dhe ose në dëngje frutash, është shumë mirë. Kemi sa polene që mund të përgatisin. Dhe që në falu e të. Kërë të këtë Gjulli Bletës. Gjulli Bletës është dietë rëndësie e saj, në fakt është baza e ndërtimit të hojeve, është një substancë që prodhohet nga bletët punëtore 12 deri 18 ditëshe, e cila kanë në pjesën e përparme të barkut, ka disa pasqyre, ka 4 qifte, nga unaza e 4 dhe i në të 7. Ka 4 qifte pasqyrat e dyllit që e në to, mund të shiten në sy, dhe ato lëshojnë në dyllin, e lëshojnë të pak të lëngët në ngursohet, ajo në ponë ngusbash, dhe mendohet se dylli bëhet kryesisht nga mjalti, natyrisht nëpërmjet sekrecioneve që janë nxjerrë, por sepse në formën e saj është karbohidrat që ka karbon dhe hidrogen kryesisht. Dylli i takon familjes së lipideve dhe acideve yndyroreve dhe është i patretshëm dhe ekziston oksigjenit. Dylli vetë sintetizohet në fakt nga qelizat diamore të bletëve, ku stimulohet me një enzim importante.
në gjulli ka pikën e shkrirjes 62-65, ka një dëndësi në fakt në 15 grad në 0.95 dhe në 97, acidifiteti është 17.24 dhe numri saponifikimit është 55. Këto janë shumë të rëndësishme. Do t'i flas pak për këtë sepse me dyllin në fakt, do të thonë bletarët janë marrë gjithmonë dhe kanë qenë është etike për bletën në fakt. Ka qenë një punishte e fiteve të dyllit në Tiranë në fakt dhe që porosisin dyll nga jashtë. Më dashur të përflasë me dylli ka standart dhe standarti jonë përkon me standartin me standardet të tjera, por që nuk ka funksionuar dhe nuk janë bërë fare. Dhe dylli është shumë i rëndësishëm që të filloj të funksionoj laboratoret për taktimin e të gjitha parametrave të saj, sepse është shumë e rëndësishme. Ka një ndryshim shumë të madh dylli i punuar nga vetarët me dyllin e tyre me ato që marrin nga Kina ose nga Brazili. Përqindja e parafinës që i shtohet ose esencat e tjera në fakt natyrisht ndikojnë basi dylli dihet që janë është quajtur dhe primaria e bletëve. Por aty abuzohet dihet që abuzohet shumë. Është rasti kam përqenë për rasti që kanë janë të parafin ose shtesa të tjera. Dylli është përdorë gjithë dihet që është në plaçësi, përdorë në mesjet, përdoret tanish, përdorë në përdorimet e dylosjes të dyshemeve. Është përdoret dylli ka një rëndësi jashtëzakonisht madhe, sepse në kombinim me propolisin bëhen receta fantastike për mjekësin edhe për të mjekësin alternative. Ta shi kemi dhe Hilmi, do në fani se mba se ju mërzita në qikë. Jo, Leila, për ku në zihë, kënaqësim për më ndëgju. Hilmi Betës është më pak i rrahur dhe më pak i trajtuar nga të gjithë neve në fakt. Shpresojmë që edhe kjo të hyjë sepse do të përfshihet të performancën e Betës në fakt. Dihet që është në segmentin e fundit, e kanë të gjithë femrat dhe kjo përdoret në rast që breta ku ndihet në rrezik. Dhe është ka qeskën e Helmit, e cila janë dy gjendra të cila injektojnë tek gjilpëra. Karakteristika është sepse gjilpëra është në formë si shpatë me tepa në faktët që da ngurë dhe nuk delë të faktëm. Dhe që është një koktejl kimikatesh që përmban për helmitat posh është antiklimator dhe ka dhe cilësit të mirat të cilat për shumë mund të vlenë dhe javlenë që përshë për helmit të studiohet dhe të praktikohet. Por ja, kjo është të gjithë të gjithë në këni parë. Në fakt, ajo nuk është se nga së mund dhjet, nga që po ajo është vetëm për vetë mbrojtje. Dhjet që dhe meshkët nuk kanë në shuki, por femra e ka dhe nuk e përdora të hapitoksina në fakt. Kjo ka një është një gjë që unë di që vetëm
më afër nesh të e ka kultivon dhe përdor Kroacia. Por që nuk është e vështirë në fakt për ta mbledhur, për ta mbledhur dhe pa e dëmtuar betën. Dhe ta është një ka përdorime të mëdha në fakt, ka përdorime në mjekësi në fakt, se të ka një dëndë që gjithë histamin, ta dhe atyre të tjera të cilat kontribojnë në të. Por kjo ka një rezik se të duhet të patur kujdes të ato që të mbon, dhe pavarësisht se ndoshta nuk bën keq, ose dhe për ato që ka alergji në fakt, dhe që duhet të mbrojtur ndaj saj në fakt. Megjithatë në rastet kësaj kjo mund të evitohet me mjete rrethanore që mund të bëhet qoftë me akull, qoftë me lëngje të ndeshja të qepës, të hudhës, ka disa të tilla të cilat mund ta ndalojnë, por numri i tumbimeve është i rëndësishëm kur ka alergji është e rrezikshme dhe kur të sulmojnë shumë detin. Ajo që është e rëndësishme në faktën, është sepse kjo ka vlera se është anti-inflamator, anti-reumatike dhe që sush dhimi, antibakteriale. Dhe thonë që është dhe mbrojtës i zatimeve. E rëndësishme është në faktë që në gjitha këto produktet e detis, në kombinime me njëra tjetra në faktën, përbën një farmaci vetjake për misht dhe për fitime të bletarve. Në bletarin që kemi neve, ne kemi jashtë zakonisht vështirë, faktë dhe bletat faktë nuk e di në pjesën e një pjesë këtu, po mbjeton, se të mbjet janë gjdo vitë pështohen, së mundjet pështohen, nuk dim dhe më thënë se si ta trajtojmë në njëherë, ushqime që i japim, i kemi të panjohura, dhe ka krijuar jashtëzakonisht probleme shumë. Dhe në shumë vende, jo vetëm këtu, po dhe në shumë vende të botës, në fakt të Evropës, në fakt është në dilemë që bletarët të vazhdojnë bletarin apo të mos të vazhdojnë bletarin sepse nuk ja dalin dot. Dhe në këtë drejtim unë në qoftë për bimët një ardhënëse mendoja që do të thonë duhet të jemi më racional, duhet të bëjmë shtimin dhe të ndihmojmë, të gjejmë mënyra për ndihmën për shtimin e bimëve të ndryshme në fakt në drejtim të punimit me kosheret, me betët, është një kuptuar shumë e mirë që shumë betarë kanë filluar të merë me produktet e tjera të betës, si të mështë për merë me qunqin, kanë filluar polenin në fakt përmledin propolisin, bëjnë shtesa dhe këto mund t'i ashtojnë të ardhurat e tyre. Vetëm në këtë mënyrë, vetëm kjo bide ka mundësi që këto produkte të dita në njëherë mund t'ja kalojnë dhe të parave. Ta shi për ta shi këto kisha, nuk e di qëfar mund t'keni në e gjithë. Mi Lejla, të falenderoj shumë. Në qëtë në kanonë që të dhja, po? Edhe, po janë disa si nuk kajnë të bëmë me temën cilin në kena trajtu sante me ju. Kështë po? Janë du të marë leje t'i lezoj edhe ata, apo mos t'i lezoj ata vetëm pyetjet të cilin dhe kjenë? Varet nga juve, varet nga unë. Mund t'i lezoni, s'ka problem? Ok, në regull. Atëherën unë do të filloja me disa pyetjet e mija, edhe me po? Me kalu pasaj në qenë. Qëfa me ndoni se ndoli pas vite në madheta? Qëka është arsyeja që tani s'kemi me mjallë të mund në flërë? Qiko, unë po flasë për tekneve, nuk e njofë mirë zonën tuaj. Gjithë mund për kamerën të lukë. Ne kishim, mami kamerën, ne kishim... A keni nalë mikrofonin, vetëm pak. Pravoj e tesh mikrofonin në shuajet lutem, pa. Në regull. Dhe shineve,
Kishim luredi, parcelat me luredi, lifushat e muzeqes, të lakqit, të lezhës, të cilët bënin një burim edhe kishte mjalt monaflor të luredilit, të ato që unë kam pas rezerva për, kam pas një përqim të matë për të. Kishim mjaltin, kishim pambuk në, në berate në të zonat tjera. Kishim fushat të tëra foragjeresh, të cilat gjithësi jepin mjalt monaflor. Kishim kodra të tëra të cilët të paprishura me makjen e, e rajonit në fakt. Kishim frutorët, i kishim, këto janë, portokallet e këto janë në fakt, të gjitha, por edhe aty nuk prap nuk mërët edhe shumë mjaltë të monoflorë, nuk e dipse. Dhe shi ka ndodhur që na ka ndodhur dhe janë prishur shumë pyjet, janë prishur shumë pyjet, sidomos pyjet ka patur korqa, erseka, kolonja, ka patur janë zakonisht akacje. Akacja në Shqipërinë e Mesme nuk parajep, sepse, sepse akacja përkon në maj është i pa qëndrushëm dhe bijen, bijen shirat dhe bijen lullja në faktë. Por në zonë e Kosës dhe në jugën dhe jetë. Ta shi kanë betur disa, disa lojes, gështenjat, po dhe gështenja ka filluar të bëhet shumë kapricioze. Gështenja nuk na jep, neve dhe më thënë, unë kam mall, më kujtohet, ne kishim një magazin të madhe, dhe ishin ca vite që burbulloi gjithë mjalti i Shqipërisë aty ke neve, stacionit që ishte. Dhe aty mund të shikoje, pa fund kishe, dhe më thënë, loje mjaltesh që ishin ato, dhe tani ne nuk e gjenë, dhe gështenja nuk e gjenë, e gjenë kombinim ka zona e Shkodrës, duka gjinit kombinim e blirin është ishkëqyër, në faktu, ose edhe me akacjen ka kombinime, por është një që që unë do e ta kisha teksuar këtu. Britarët ta në duhet punojnë me katet vogla. Duhet punojnë me katet vogla që të, të drejtojnë prodhimin dhe të bëjnë, të marrin vjelje të selektuara. Të marrin vjelje të, që të kënaqin veten dhe konsumatorin i cili tashi po çmësohet me llojet e mjaltit, kërkon një nuk ka ashtu shumë në fakt. Kemi mjaltin e shopës, e cila do mund të merret. Shopa, po shopa është kapricioze, po spati temperaturën 15 gradë në darkë, ajo nuk ta jep nektarin. Kemi mjaltin për shembull të hamuriqit, kemi mjaltin që jepet është po shop, që është prandaj është qeshorit edhe vjeshtës. Është graseli që nuk si vjetë nuk të atfare, ishte ftot. Por të gjitha këto, është pasaj problem tjetër të këne, pasaj janë bimet medicinale, të cilat të gjitha kodrat, kodrat tona janë të mbushura me to. Por varfëria e madhe ka bërë që qysh në kone e, e sistemi tjetër, dhe deri tani nuk rreshtin njerëzit e shkrejt duke u ropatu, duke marë bimet medicinale, dhe kur kam parë njerëz nuk dua t'i shoh në listat edhe sasitë e tonelatave të eksportimeve, dhe që eksportojnë bruto një pjesë, shumë pak kanë filluar që të bëhen me të sistemojnë këto gjëra. Kjo është një humbje shumë e madhe. Kemi patur kontradikte në agrobiznes në fakt, shpesh edhe para arsit të mi dhe unë dhe të tjerë betar në fakt janë sensibilizuar dhe janë kanë ngritur zërin në fakt për këto. Por është e pa mundu sepse nevoja dhe varfëria është e madhe. Dhe bimët që ishtë trumza, për shembull. Trumza në vjeshtë je, po nuk është, nuk është se ka një bollok të madhë dhe është kapricioze në qofë se nuk rashi në vjusht në ashtu, ajo nuk të je prodhim. Gjitha këto në fakt trumza pastaj korret, nuk po them që mblidhet, po korret. Kështu që shrebela në Malsinë e Madhe ose në jugë, është e shkëlqyer. Te Pelina ka zona të shkëlqyera që ka mjaltin ndoshta më cilësor. Ka qenë çaj i malit që ka qenë çaj i malit i cili ka qenë është për mua është mjalti më i mirë që mund të ekzistojë tek neve. Ja ka lënë shërbëdë se shërbëda me kohë. Ja. Kështu që prandaj themi që nuk ka. Ndoshta u zgjatam çik. Faleminderit.
Pra, kërkaj nga gjithë ta që janë duke ndëgjuar online të shkruajnë pyetjet për temën cilën kena diskutu sante. Po. Apo ta marrin fjallin që ta pyesin ligjëruesin ton të zonjën Leilën për, për do një pyetje se eventuale që mund të kenë për temën. Atëherë unë kisha vazhduar, pak më herë zonja Leila përmendën për mandarinën dhe portokallin. Tek vendi jonë në Ulqin ka shumë mandarinë dhe portokall. Sa janë këta dy fruta? Sa japin mjalt këta? Japin mjalt. Kush tha që japin mjalt? Në në Italinë e Jugut merret mjalt mandarinash. Dhe ne nuk e kemi besuar këtë gjë, vetëm këto agrumet kanë një të keqe që to spërkaten në lule. Në fakt edhe do një kujdes si zakonisht madh në mandarinat dhe portokallit, to agrumet japin japin mjalt. Nuk është se japin. Mirë, faleminderit. Pyetja tjetër, tek ne rritet një frut me emrin kimch, cilën unë do ta shpërndaj, edhe ta shohim se për çka bëhet tamam fjalë. Kimch? Kimcha, po. Më falë edhe pak. Ja, së shkja. Më falë e sekundë. Stop share. Bëhet fjalë për këtë frutin, vetëm një sekond. Hidet, hide. Po. Ne qëmë hide. Ne qëmë hide këta. Mirë. Po, më duket se Bleta shkon këtu, por dhe më thënë kjo është nuk është shumë e përhapur. Dhe më thënë, shitet, dhe më thënë, unë e kam grënë, po pak e kam parë në për, e di që kanë filluar dhe po e shtojnë në faktë, dhe mund di që shkon të jetë aty. Mirë, faleminderit. Për mendë gjatë ligjerimi qumshtin e Bletës, a ka mundësi të na tregosh kush zbëzën të përdor atë? Kush nuk... Po, dhe qumshti i Bletës ka alergji. Ka disa, ato që kanë alergji nuk duhet të përdorin ato në faktë fare. Sepse cilë çrregullimet, diella, cilë gjëra dhe por me një herë kjo regulohet me mospërdimin e saj. Dhe propolisi ka një alergji rreth një në një mi, dhe 1%. Në regull. Ka dhe nga mjalti që mund të kenë alergji. Qartë, po. E, pyetja e me fundit është, pyetja e fundit nga unë ka të bëj me dyllin. Dhe të shfaqi një foto edhe desha të pës kemi gabuar ne si bletar gjatë vendosjes së dyllit në korniza apo është diçka tjetër në pyetje. E shihni një fotografin, mendoj? Po, e shoh. Ajo që është pjesa e brendshme e mesit që është shkrirë, është, ë? Kemë shumë problem. Ndoshta 50% e petëve që kena blesim jetë nuk ka rëndësi se të kush, kena këtë problem. Çiko, jo vetëm unë, por plot bletarë për i vendit tim. Shiko, kinezi të thotë me sa përqind dylli do, edhe ta jep. Edhe ta jep çmimin aq sa i përket, në fakt. Nuk është... Kështu që unë mendoj se është cilësi e dobët. Është cilësi e dobët. Nuk është gabimi i joni i bletarëve që kena gabu diçka gjatë vendosjes dyllit. Varet, dhe më thënë, vetarët duhet jenë më të kujdesim në grumbullimin e dyllit të tyre dhe të punojnë qik më shumë, sepse duhet shkuar. Ka shumë rezerva për të gjë. Ka shumë rezerva. Është pasaj, përdoren dhe dylla industriale të cilat, duhet kemi para se nuk përmë në një gjë. As një produkt i Bletës nuk imitohet dot. As mjalti, sa do që mund t'i fusin esenca e gjirat të tjerat. Janë, është mjalti, është vajoli dhe vera, të cilët shqisat organoleptike funksionojnë. Ti futi, jepi një kalamani, kalamani ta gjenë më mirë cilësin e mjaltit. Nuk e di. Qartë, të falenderoj shumë, vazhdo me pyetje tjera, por se pari ka kërku doktori Jon Plumb Aleksi fjallën që të pësë drejt, pësë drejt i diçka. Orna, Plumb.
kamerën të lutem. Po kërkoja të shqipo. Po orna. E ka nërë prepë. Pa, pa, e gjeta, e gjeta. E në rego. Mi mbrëma të gjithë, dhe që të përgëzoj zonjën Lila për ligjëratën që mbajti. Ishte një ligjëratë e zgjeruar, po me një urit domosdoshme për tematikën që ajo mbajti. Unë desha të shtoja vetëm diçka, do më thënë që në Shqipëri ka disa vite tashmë që merret mjaltë edhe nga mandarinat, me qenë se juve edhe mesatarja e zonës Konispolit, atje ku ka plantacionet më të mëdhaja të mandarinave në Shqipëri, që janë mbjell këto vitet e fundit, është në vitet që jep rreth 10 kg për bletë. Nuk është 100% e pastër vetëm mandarin, do më thënë ka dhe pjesë të polifloralve, shumë lulesh, po që ka mjaltë, do më thënë dhe keneve, jo vetëm Italia jugut, po paktën nga informacionet që kam së fundmi nga kolegë, është vërtet që vjelin. Si vjet nuk e dim se si do dalin, po vitet tjera kanë marrë nga pak. Ka që kisha, vëndirit. Vëndirit, plumb. Që se dikush den me marrë fjallin, mund të veproj pra si kurse e plumbi dhe ta marrë fjallin. Kemi disa pyetje cilë nga kanë ardhë Leila këtu në chatin tonë. Po janë disa që vesh një sekund. Përshëndetje, pyet Ardet Avdiaj, përshëndetje, desha të bëj një pyetje, sa herë brenda vitit mundet të vjel mjalti? Leila, në që ose... Leila ka në mikrofonin. Leila, prova me qelt, lutem. Pa. Leila, më ndëgjon? Po, varet sa nektar kanë futë blezët brënda, varet nga kulota. Në kulota të mira, shumë të mund të marrësh në maj. Në qovë se nga janari, deri në prill, blezët, frutorët nuk është se japin shumë, por me gjitha të japin. Në qovë se jep shqopa, mund të vjelësh shqopën, mund të vjelësh në korik, mund të vjelësh edhe në vjesh, mund të vjelësh. Bile në vjesh nga njëherës e të mëzdofe të bësh një krepje, do shta për të hequr mjaltin e mënjës që mund të kesh, edhe për të lecuar në qovë se nuk i qonë në mare. Kjo varet, çdo bletar në përgjësi e ka. Po, ka zona Korçës për sëmë i vjerë në korik. Ka disa varet. Ndoshta zonja Leila kjo ndjekë si ka dash me dvet me pyt se një bletë sa her munda me prit për saj për me vjelën, që ose ka kolos? Munda një bletë për shumë bletë nuk... Sa të mbushet me mjaltë? Qartë, bletën për shumë numër 7. Mjaltë vurosur. Munda me marë për shtetë, njajten munda me marë për gremit, njajten bletë munda me marë për i kështenjet? Po. Apo është haxhuaja bletë? Nuk kuptova. Po, mendon se është konsumohet një bletë në që ose qohet në disa kulosa? Po, nuk, po, ndrohet miza. Po, ndrohet miza, aty vjen mizere. Mizere, ka fëqitëri, është e freskët. Nuk është... Qartë. Nuk është u ti, në faktë. Sepse ti do kesh pjellje vazhdimisht. Nuk... Por ndoshta rendimentet tona, nuk e di si i keni ju rendimentet andaj, por rendimentet tona janë shumë të ulta. Në një kohë që jashtë ka rendimente që janë në qoftë për shembull një bretar i mirë tek neve mund të marrë 25 kg, 20-25 kg, 30 kg mund të marrë ndoshta tek neve atë këto rendimente kanë të pak të nuk naqen me kaq. Ka që marrin deri në 50 kg kanë normalen. Do thua si, ja që marrin. Do të keni parasysh një gjë që vendi jonë nuk shquhet për rendimente të larta. Dhe gjithnjëse kontinenti më brenda kontinentit rendimenti është më i lartë. Ndoshta edhe nga pyjet, ndoshta edhe nga nuk e di. Por një është ka një konstatim të tillë.
Neve kemi probleme. Kristo, ja, ka një pyetje pak jashtë temat, por dohet të dije diçka për subvencionimet në bletari. Pasi zonja Shehu e ka njohurinë e duhur, faleme. Subvencionimet bëhet në dihet që bëhet në bazë të zonave, në bazë të rrethëve. Regjistrohet ai që plotson kushtet që ka mbi 50 drejtë tek neve. Dhe ka dhe i ka bletët e regjistruar, a? E është në listën e drejtorisë bujqësisë për kafce. Pastaj ajo fitimi asaj bëhet varet nga buxheti, sa është buxheti. Më thanë që për Shqipërinë këtë vit ishte një çik më i madh, deri në 2000 sa kishin fituar. Por jo të gjithë fitojnë. Në qoftë se buxheti mbaron, ato që janë nga fundi nuk fitojnë. Nuk kanë fituar, jo se është dëshirë kjo është. Elvis Mema, sa jep kolza, perka, dhe çfarë sipërfaqe kërkohet për të patur vjelje? Kurza është një bimë që da dëmë në njënë të këto bimët pranverore që e ndimon jërë zakonisht bletën në forcimin e familjes, në fakt. Por ju se ka rendimentet larta, mund të kitë është e përqyshme për neve që po knashemi me e kajtë, por ju se ka në rendiment shumë të lartë. Kurza është shumë e mirë dhe ka, është janë dhe këto për afërta me kurzën të spontane të egrat në faktët që janë në kanare në përpusha ka shumë në faktët. Të ndikojnë, hynë bashkë, janë dhe bimët edhe bimët të tjera të cilët nuk kanë rendimente shumë, por që nuk duen nënvesuar dhe duen vlerësuar dhe respektuar për atë kontribut japë, sepse ato japin fuqizim familjes dhe e shtojnë numërin e mizave dhe në maj që mund tjetë një kulot kryesore në faktë. Okay. Kurs da ka një kartesik që me akti kurzës ngrinë që ka shumë glukozë dhe ngrinë shpesher dhe në koshere. Por tek ne nuk arrinë sepse ajo konsumohet. Qartë. Atëherë fjallën për të pytur drejt për zdrejt e ka kërku Fatmira Shehu, të lutën Fatmira për respekt, edhe gjithë tjerë se i marrë në fjallën ka mene në lutën. Fatmira Orda. Atëherë përshëndetje. Unë jam një bletare e re, edhe kam një koshere, do me thënë që mbretëresha është e re, por që kur shikoj, do me thënë, kornizat, pjelljet janë mashkullore. Si mund t'ja bëj për shemb? Aty ke problem me ti, ose mbretëreshën e ke me probleme, ose ke hojët, mund të kesh hoje të vjetra mashkullore, që ajo e gjinë nga jo, hoje jo, mashkullore. Ose e ke mbretëreshën e ke të re? Po është të re. E po është e pa fekundume. Faleminderit. Dhe një gjë tjetër për tenjë, nuk e di se si quhet, do me thënë, por që është një problem i madh te kosheret e mia. Është pa kujdesi. Po unë ndroj, domethënë ndroj vetreja, nuk është se është pa kujdesi nga ana ime. E duhet të t'ia marrësh dorën mirë. Duhet të pyesësh ato më të vjetrit të gjithë. Faleminderit. Faleminderit Fatmira. Atëherë kalojmë te Ertina Dyrma. Përshëndetje dhe respekte për iniciativin, do të kemi mundësi të kemi një kopje të materialit që do paraqitni gjatë këtyre seancave. Faleminderit paraprakisht për përgjigjen. Patjetër thua e dashur, me kënaqësi. Okej, okay. Atë do të më dërgosh mua apo do t'ju përcjellë ty në? Faleminderit. Atëherë kena Marina, më mbrëmë doja të dija si veprohet kur dëshiron të blesh një kosherë me bletë. Çfarë shikohet, si transportohet dhe çfarë duhet të bëjmë ditën e parë me ushqim? Jam akoma duke mësuar, okay? Leila disa këshilla për do me blej bletë dhe me transportu. Po. Ndoshta këshilltarët më të mirë duhet jenë ato zotrit që janë që nuk po flasin fakt, por ajo varet me sa rrugë mize ka, me kam edukate, me një katë, me sa e ka,
Ja, po fletë Abedini, englizitorën Abedini. Abedin, që orma mikrofonin. Mirëmbrëma, përshëndetje për zonja Leila. Përshëndetje Abedin, si jeni? Po mirë, gëzohem që jeni mirë, me shëndet. Ju falenderoj për ligjëratën, ju dëgjova me shumë kënaqësi. Keni ligjëruar tamam në mënyrë profesionale dhe po unë mendoj që pak ka qenë shumë pak më zgjatë. Duhet zvogëluar për shkak kohës. Kurse për zotërinë që ka bërë pyetje se si të bleta dhe shka duhet me këqyr. Mas para e para se me ble bletën duhet me lexu diçka për bletarinë. Material për bletarinë ka të mjaftueshëm. Mund të merret nga interneti, nga shkrimet, nga librat e ndryshme. Por më rëndësi është që bletat merret në këtë periudhën pasi që të kryhet ndrimi gjeneratës se bletëve të dimrit me ato pranverore e pikërisht për regionin tonë ose tek ne, po sigurisht në Shqipëri është muaj mars, prill, sigurisht mundet me blerë bletën lirisht, por varet sa pagunë dhe çfarë çmimi. Bleret janë të ndryshme. Një koshere bletë dhe të kurnisë që duhet jetë sigurisht që tjetë e mbushën s'pa këtë jenë minimum, dhëmi, 6-8 kurniza me larva, me gjeneratave ndryshme, këtë 2 kurniza mjallë dhe polen dhe ja 10 kurniza. Kurse, si të banë transportin, është shumë e dishme dhe është shumë e rrezikshme, po nëse ajo bletë transportohet e mbyllur. Ajo bletë si duhet sigurohet që të ketë rjetë, ose të ketë rjetë që është përgjys me mëshqimore të këtë rjetë për pas ventilim, se për ndryshe varsisht edhe për larkësisë se ku duhet të transportojnë dhe sas gjatë ultimi, bleta mund të vdes nëse mbyllet pa pas aerosje adekuate. Transporti bletës pat në mbrëmje kur të mblidhen gjitha bletë në koshere. Kurse si të merë bletën në mes ditë, për shkak se jetë një numër i madhe i bletëve që janë në kullos dhe ato do të jesin jashtë. Po munda me inëri me dhe... anë i transportu ditën? Po, si? Munda me inëri me rame e me transportu ditën? Po ditën ja temperaturët pak ma të dhe, zakonisht ose në prame ose herët me gjesë, për shkak se... Se disa bletartë vjetër, nga kanë mësu si mi transportu bletë mramje, e të i shgarku bletë në dina me thuj qafën. E kështu mami e mi nëjë mramje e mi transportu ditën. Ose? Varet. Unë më dojë që është më mirë mramje posa bëllët në parësish për lërgësisë se ku du të transportoja dhe sasisë numër bletë, në këtë fjalla për da në siguran një numër të vogël bletëve, një apo, dy apo, ku di unë sa dhe është jaj bletari rimi bletë. Po, për transport është diçka një temë e veçantë rreth transportit të bletëve, sidomos kur i çojmë këto bletë në kullosa, është një procedurë krejt tjetër dhe gjatë. Po, është një temë e veçantë rreth transportit të bletëve. Okej, okay, falenderoj shumë Abedin. Edhe tjetra, ai personi që e blen bletën duhet të merr këshilla nga ai që ja ka shit bletën. Që bleta të jetë gjendje me shëndetë mirë, mos ketë ndonjë smundje në të. Masë mirë të jenje vetë bletari që ja ka borshitin e bletës. Kjo është. Falenderoj shumë, Abedin. Falenderoj. Ka kërku fjallin, të pës drejt për drejti një iPhone, të shpa nga tregan edhe emrin. Po, të lutëm kamerën. Oh, bagzimi. Përshëndetje. Përshëndetje, orna. Përshëndetje. Onjan Leila. Po. Desha të pyes një diçka për bimët në altore, si Merilotus officinalis, makti dhe epilogi.
Të dyja të shkëlqyera. Unë kam shumë një ori në ato, po desha që ti të sqarojnë më shumë, sepse me Lilotus Officionalis del në fjerë lushnje, në prejnja, se pa orqë. Është shumë i mirë, është shumë i mirë. Edhe epilobi ma angustifolio, del... Edhe ajo është e mirë. Janë të dyja të mira. Jatin rreth 160 kg për hektar. Por naturisht nuk merë aqë sepse ti e ke në mënyrë spontane edhe e ke shtuar. Është shumë e mirë. I kam fjallën për këto, do më thënë Melilotus Officionalis është dhe shumë rezistente ndaj thatësirës ose lagështirës. E kam parasysh. Po, më thënë desha që bletarët, më thënë si të rinë dhe të vjetër, të kenë më shumë një ori rreth maktit, si që tuet, përsham në gjushë kënë cokin në Shqipëri. Ta gjejën e të asjelë. Jo, unë e di, e kam fjallën më shumë për bletarët, do më thënë që të kenë një ori, kjo është me shumicën në korqë, si që e përmenda në fjerë. E di. E kam parë dhe në korqë e kam parë. Po. Maktin e kena shumë, të gvendi jo në Ulqin ka shumë makt, por është për të quditur si bleta si vjen as pak maktet tonë. Jo, është, ne i themi jonë gje egrë, është në njërë të verdhë. Është jonë gje egrë. Ashtu, leguminoze është, jo po. Dhe kjo jep, kur është e mbjellë vetë, jep dhe një 600 kg për hektarë. Më të nesh një nga bimët më mjaltore të Shqipërisë. Êshtë, po nuk është shumë shikovare, sepse nuk është shumë e përhapur gjithandej, edhe në qovë se nuk jepë në ato vënde, ka vënde që nuk jepë, se unë e kam parë dhe në 800 metra e kam parë atë, edhe është, në kam dodo e shtë të thotë, nuk kam parë bletë shkojte në të darësi. Varet. Ndofta ke një tjetë informacion, po... Jo, ka, shiko, ka bim që në një vënd t'japin, në një vënd nuk japin. Për shemë në kërë, ajo është bima kryesore. Po, është shumë e mirë, për thesha, është shumë e mirë. Është jam dakord me ty, jam dakord. Mirë, faleminderit. Faleminderit, Orimi. Orimi, kam të disa pytje. Sa hektar faceli duhet të mbjellim në mënyrë që të japë rendiment për 20 dhe në 30 bletë, duke logaritet që mund të kjetë edhe bletë tjera në rrëthin. Dë, pytjën e parë. Okej, masa e vazhdo me dytën. Êshtë, shiko, nuk mund t'japë ta shi përgjigje për këtë, sepse këto janë dhe, dhe më thënë, sa mund të mbjellësh në një hektar, nuk e di janë probleme agronomike, në faktë, por për 30-20 bletë, duen shumë hektar. Për këtë jam e bindur. Jam shumë e bindur, nuk e di se mbajmon se saj kështë e normën kjo korza, por mos korza është ndim se është e mirë, por nuk është se ka në një rendiment, në një që nuk është bim primare që mund të themon, nuk e di që e gjykoj. Qartë, pytja dytë e këthizërriot është saj përshtatet bima e vodjes, klimës e Kosovës, a keni një ori dhe kësaj si kultivohet në cilin vetë jep nektar e tjerë, faleminderit. Ka dy loj e vodjesh, një e vodja jep Gogja, që është në krye të Visës në faktë, në kam parë një e vodja në Gjakov, dhe nuk e di të ndretën, sepse këto bim të që do të transferohem nga një vënd në tjetëri, do kanë në shtatë smërin e tyre, kanë në kashtu të i dryshojnë shumë. Ne kemi bimët, kemi akasjen që se ka originën, e ka nga Amerika originën edhe nuk, në Shqipërinë e mesme ajo nuk e pas 80 kuintal për hektar, kemi gështenjën që nuk e aqë shumë sa mendojnë. Këto, ose ti ke Paulonian për shumë që dhe kanë bjellë dhe në Kosovë dhe këtu kanë bjellë dhe akuma nuk e di si ja kanë maratë, si ja kanë matur, si të tuash, sa e kanë potencialin një altorë, në fakt. Do vite, do koqët, shojmë si përshtatet. Falenderit, Elvis Mema pyet, sa mundësi ka mjalt e gjështenjës të përzijet me menjë, apo tërfel të ndryshme? Tërfile të ndryshme?
kam si, sepse mjalti, dhe më thënë, gështenja jep mënjë, por mënja është një, mënja nuk meret, dhe më thënë, jo zdo vit ka shumë mënjë, në fakt, ajo varet nga populacioni i insektit, më tepër se sa nga bashkëtesa insektit me limfat e qërësit, në fakt, por zakonisht mjalti, dhe më gështenja, këto drurët e dushqeve dhe disa frutore dhe qeshia e këto në fakt japin mënjë në fakt dhe në këdi unë kam një përvojqë nga një letarët e vjetër dhe më thënë e kishin qik parasysh në, ato që e qonin në mare për shumë kishte një ekuilibër të lakështisë dhe të konsumimit që të që zbusten qik atë dhe por i bënin, zakonisht i bënde një heqje të lehtë, që është të mos të ketë dëmtime nga... Se nga një herë të kene ndodhë në vjeshtë edhe në i... Jo gjithmonë, njërë në kaqko ka ndodhë që edhe kjo mugashtra, mugashtra të japi një tronditje, ajo shpesherë më duke se ka një... Me sa kam pake, di nuk jam e sigur që ka një bazizitet në dhe si kur nga një herë shënja jo të mirat e por zakonisht kush ka mundur për shumë që ka mund të i heshi disa koniza në qofse me ndonë se ka qofse me ndonë ose bënd të tjetën të asa jetë shërbet edhe kryojt një farë ekuilibrimi. Nëjgëllë Lejle, fërënderit. Ilir Badali ka masur në një video ko flitër për një bim helmuese, ko bletës nuk i bëndëm, po njeriot, po aki ishte një shqetsim. A keni has në troje shqiptare në këtë loj bime? Fërënderit para prakisht respekte. Jo, nuk e di se kush është kjo bim, se kam parë në fakt, por që ka helmuese, nështë diskutohet e ka helmuese, ka dhe... polene hedmuse, ka dhe polene të një që më njëken, ka dhe ka shumë probleme, nuk është të më thënë, ka shumë probleme që mund të këtë, të mund se kam hasë të një të mund të jetë. Falëndet, Gjemali Boci pyet, për shëndetit të ndëruar, kam dy pytje. Një, mjalti i vjel në të njëjtën sezon, i mbajtë në të njëjtën ambient, ku i vjen periudha e dimrit, një pjesë kristalizohet, një pjesë që ndronë në lëngët, theksoj se është nga i njëjti pak dhe natural, jo me stimulues. Një komend, lutem. Varet, sepse ndoshta do më dhënë kanë marë, bletët mund të kenë marë nektar në kulotat të ndryshme. Mund të kenë disa drejtime, disa kanë një orientim për shumë në një krahë të parku, tjetëri të mund kënë në krat tjetër, sepse bletët ka një gjë që nuk shkojnë për shumë këtu ku e i afro ose ke një lule, ke lule të ndryshme, ato shkojnë ke një loj lule dhe valzimin që i japin një krat tjetës e orientojnë në kulotën që dominon. Në qoftë se ajo në pranverën e hershme ka shkuar të bim që ti nuk i përfil fare, ose pse ato kanë lullzu, sa të qeli një rrure tjetër më e potencial, me një potencial më dhatë, ato e lëshojnë atë dhe shkojnë këtë bima tjetër. Dhe kjo mund të ndodhi që ti shikon se shikojnë nga poleni që të tjelë, në shumë se poleni që të asjelë të ndryshëm, atëre ato s'kanë qenë një kulot. Shë që dhe përqindje e raportit të glukozë fruktozës, që është kryesorja në kristalizim, ndikon, mund të kenë raportit të ndryshme glukozë-fruktozë. Faleminderit. I njajti pyet, i lutem bëjni pak diferencën midis termave bio dhe natural, sepse po ke spërdoret. Faleminderit. Kjo është një term shumë i gjerë të cilët në vend kemi të gjithë nevojë të edukohemi. Sepse e përdorim shumë që kjo është bio, kjo frut është bio, kjo mjalt është bio. Dhe gjithse kush i kërkon të apërvesoj këtë gjë. Në fakt është ndaluar në etiketat
në etiketat e mjaltit është ndaluar ta specifikosh ti klasifikimin ose sistemin e atij lloji mjalti. Ti mund të thuash që deri, domethënë është lejuar që të shkojë deri ke natyrali. Po dhe kjo dihet që është një më tepër një dëshirë, një kushte për të qenë bio, ti ke ambientin e ndotur, ti ke tokën e ndotur. Tokën e ndotur, ti ke diçka të ndotur, për shembull, ti nuk i proceson kushtet për të gjithë ecurinë e rrugës që ke prodhuar atë mjaltin ose produkt tjetër. Ka një diferencë të madhe, neve akoma nuk neve kemi një të keqe që gjërat e mira i përvesojmë një herë dhe i bëjmë si tona, po nuk duhet jetë ashtu. Okej, okay, Ertina Dyrma ka një pyetje shumë interesante. A është vërtet që propolisi ka pasur ndikim pozitiv te pacientët e prekur me COVID? Ka kërkime shkencore që ja ka vërtetuar apo janë duke e vërtetuar këtë veti të mundshme të propolisit? Shumë. Është është ai doktori Plumbi Bero, ai që ka ndoshta të bëjë mirë që e them, po pas ka një farmaci dhe ai ka bërë një reklam një produkti që vjen nga Spanja, që ka edhe qumësh blete. Në fakt, qumësh i bletës që prodhoni juve, prodhojnë bletarët, pa dashur se nuk përmend aktu qumëshin e Kinës, ose tjetë, është qumësh i më i mirë, se sa qumësh i cili mund tjetë dhe i liofilizuar, i ruajtur ose i thanë, në fakt, por dhe i trajtuar në fakt me lëndje të ndryshme ose me shtesat të tjera në fakt. Por që kam dikuar, jashtë zakonisht dhe, unë jo më kote e shpreja aty që ndikimi në viralet është jashtë zakonshme në pa dalë COVID-i. Pa dalë COVID-i, sepse kjo izolon atë shtresën që mbështjellë virusin në fakt edhe izolon dhe nuk jep efekte anësore dhe është diferenca me paracetamolin që përdorin këto në fakt. Dhe dihet që bën shumë efekt. Si vjet nuk e di kush ka pas propozuar këtë solucione, unë nuk kam asnjë tani që të edhe kemi përdorur që të gjithë. Jo se e shëron plotësisht, duhet të keni pasur më shumë dikon në atë kohë. Vazhdojmë kena pyetjen e Rifat Gurazio, çfarë është rezina? Rezina është një substancë që ndodhet në sytet e disa bimve, edhe kryesisht më kryesori është plepi, betulla, më shtekna, kjo familje në fakt e tyre, e cila e ka, ajo është një si ngjitse, po të shikosh, gjethet e reja të plepit janë të shkëlqyera dhe po t'i prekësh me dorë ato të ngjisin pak. Kjo është rezina. Dhe rezina është shumë e pasur me flavonoide. Janë pikërisht flavonoidët, e cila domethënë akoma është në diskutim, është akoma studim në fakt efekti direkt i tyre në fakt. Rezinën grekët e sotëm përdorin një pije që e quen rezin, edhe mendohet se e bëjnë me sytet e fushës dhe me sytet e tyre dhe përdorin jarë zakonisht. Kjo është shumë e mirë në fakt edhe mendohet se duke pi rezinën ndikon shumë në atë në afinitetin të heqen e plumbit edhe të metaleve të rënda që janë ajer së mos në qytetet e në dhamë. Pastaj shumë vende tradicionale në fakt e përdonin, bënin një lloj vere pijesh, bënin një lloj pije me rezinat. Dhe ja dinin dhe që me po. Okej, Redon Hasan Lari e ka një shqetësim. Çaji i malit, Sideritis raeseri, për fat të keq që kemi në rrezik përfshirë në listën e AK. Dhe florës shqiptare thotë. Për fat të keq, çaji, ai mjalti i çajit të malit është i shkëlqyer dhe është në krye të listës për mua.
çaj malit, do më thënë në vitin 1934, Mjalti Zagoria ka fituar çmim në Berlin 34, tamam, ka fituar çmim të parë. Po me të vërtet, plumba leksin duke se iku, po që ka të. Kemi bërë një konkurim që kemi bërë në mjetë mjaltave, neve na fitoj një mjaltë, në cili ishte i qajt malit të Pogradecit, ishte i shkëllqyër. Atë kujtojt plumbë? Po, kam qenë shumë djali i ri atëre. Edhe unë nuk e haroj atë, sepse dy herë çaj i malit i Zagorisë edhe kësaj ka qenë. Ka qenë të para të organizuar të degustimit mjaltrave në Shqipëri. Në Gaju. E kujtoj shumë mirë sepse është organizuar te Pallati i Kulturës në këtë ditë. Është shumë e bukur. Një aromë veçantë, një kolorit i veçantë i mjaltit. Ka një ngjyrë, ka një ngjyrë të verdhë në jeshile. Janë të rrallë, domethënë, si mjaltë, të paktën për mua, nuk kuptohet, ndoshta nuk ishte i pastë, kishte shumë aromë lules çajit. Kurse Nusmiri sonde ka bërë aq shumë kupza, sa na ka fik lambën, o do na i shesit gjitha nesër ne, o s'ka ku të shkojmë. Dëmali Boci e ka një pytje, a është e këshilush me marrë dhe qumështit të bletet të personat me masa të morale, qofshë ato baninje apo malinje? Kjo është një diskutim. Është ka dy mendime. Mos qesh plumo. Por, e mos qesh tash. Jo, e kisha me Nusmir Ramadanin të tovë që është duke bërë kubza me dyllë. Ka më shumë se 25 minuta që e shofë që bën kubza. Jo, ka më shumë. Po pra, ajo periut që jam duke parë unë, ka pirë dhe 7 cigare dhe i dhe. Është, ka dy mendime për këtë. Në disa leximë, thuhet se dhe më thënë kjo bën mirë. Dhe dhe më thënë dikon cine të qelizat e mira dhe të ato qelizat e qia. Por ka disa që nuk e rekomandojnë të gjemë. Dhe unë për vetën time, kur më ndodhë që të kërkojnë këshu, unë i drejtoj të mjeku. I drejtoj të mjeku dhe i them që se ato e marin për sipër, po ka patur raste që kam ndikuar për mirë, për keqë nuk kam dëgjuar gjë, por unë nuk e japë me plot gojën, sepse nuk dua që me të të mërë të të. Po ka dy opcione. Falinderit. Nusmir, ke një replikë për plumin, apo dhe me lënë ma vonë? Jo, unë e mirëmbrëma njërë gjithëve, përshëndetje për profesoreshën, për ligjëruesin. Edhe përmbrëma për gjithë. Unë, jo replik, po kisha edhe pyetje për profesoreshën, në ndërkohë kam kriju edhe një 10 pyetje për profesoreshën, duke bërë edhe kupza nga ana tjetër. Kështu që më duhen një 300 top kupza për nesër, kështu që duhet t'i kryj sonte. Kështu që një rrugë di punë që thuhet se ligjërata nuk mund ta lësh anë. Kështu që mundohem. E për pyetjet, kurdo që të ketë mundësi, unë mund t'ja nisi. Ti mundesh me vitritesh, apo? Okej. Dakor. Dhe më thonë, poleni i misri sa kualitativ është, sepse na thuhet që nuk ka kualitet fare se është në gusht ose në kohën e nxehtë. Jo për këtë më tepër, por se misri është më i kontestuari, poleni i misri është më i kontestuari nga të gjithë, sepse mendoj se shumica e misri është trajtohet, parat e misit trajtohen, faktë, ose është me omogjë. Misri është bima më shfëzuar nga industria për krimin e, sidomos për fruktozën, por është vërtetuar që një nga arsyet e humbjes të bletve janë dhe polenet e misit. Sepse, farat të cilët janë gjyër me, po ta vëshre, shumë fara e kanë gjyë rozë ose në gjyë tjetër, dhe ato janë të bytër me një substancë që të
vdesin mikroorganizmat që janë rënj dhe bima të rritet e shëndeshme. Bima rritet shumë, por ama ato substanca shkojnë nga kërceli dhe arrinë deri në polen. Dhe kur ti arrinë në polen e merë leta nuk një pjesë e bletë vdesin. Është bleta ndoshta shkaku edhe nuk e di. Unë kam rezerva shumë për misrin edhe i ka hyrë shumë në i ka hyrë shumë në pjesë bletës edhe në drejtime tjera. Okej. Në çfarë temperatura ditore ose të natës sekretohet nektari? A është ndryshme kjo? Kjo është ndryshme për bimë të çdo bim ka është ndryshme sepse dikush e ka, domethënë, nektari, ajo gratheri e ka në 7 gradë. Kjo shqopa e ka mbi 15 gradë. Kërshpirat e kanë të ndryshme. Këto janë kjo është ndryshme, nuk është e njëjtë. Po ndikon, po edhe temperatura ndikon, po ndikon edhe lagësia. Ndikon edhe faktorë të tjerë. Ndikon edhe faktorë të tjerë. Atëherë koha e sekretimit të nektarit, a është i caktuar varësisht nga bima, apo si zakonisht ka një kohë të caktuar? Për shumë, ka cia 7 ditë? Jo, nuk është i caktuar, dhe më thënë, bima është studuar një bimë, për shumë dhe dije se unë nuk i njofë të gjitha temperaturat e sekresionet të gjithë bimëve në fakt. Por e di si parim, për shumë që një bim nuk jep në një temperaturës të saktuar. Kishe si vjetë, për shumë nuk shqopa nuk ga fare, ose dhe në një... Kjo ndodhë dhe këtërfirrat, mundet që tërfirje shumë mirë rënda disa ditve, të ndodhë një kol po temperaturës dhe ti nuk merë tërfirë, tërfirën e këtë rëndësuar e këtë shumë të mirë. Ti ke pasaj dhe një gjë, tërfili i bardh ose roz i livadheve, a i sekreton në temperaturat të larta në korik dhe kur fillon të vyshket. Kur fillon të vyshket, që pëse keni është një tërfili i madhë, tërfili i livadheve. A i sekreton kur... Po. Dhe me thënë... A thahe nektari apo bletët shkaku i frymës nuk mund të fluturojnë mirë? Si? Kur ka djel, kur ka është koha e mirë, por ka edhe erë një kohësisht. Era a e thanë nektarin e bimve apo bletët e kanë probleme nuk fluturojnë shkaku se ka frymë? Nuk është, nuk besoj se është tharja e vetëm me nektarit në faktë, po era ndikon në... Era ndikon në bletës, edhe në lëvizjen e bletës ndikon, edhe në qorentimin e sa ndikon. Në lëvizja automatik, a e thanë nektarin, era, fryma, me 7 km në orë, me 12 dherin 30, se mbi 30 normal që nuk lëvizat bletë. Varet nga sa dojtë e temperatura, varet sa është temperatura, dhe sa, varet dhe nga lakështia pasaj që do këtë, sepse lakështia, ajo, sekrecioni është lidur me të dyja këto, era e po e pengon, ajo ka temperaturë të lartë, nuk ka lakështirë, varet. Pasaj dhe era e ullë temperaturën. Edhe era e ullë temperaturën. Po, e kjarë të është të rëkjo. Në që se më lejon, Naimi mund vazhdoj ose vazhdoj pasaj? Do të japë fjallën ma vuna, pën... Pa tjetër. Falënderit shumë për momentin, Përndejt. Gjamal Boci, qëfar ndikon në konsistencën e mjaltit, kristalizimin ose mbajtjen e gjendit të lëngët ose viskoze. Mjaltit cili është nga njëjta periudhë, vjelje dhe i rujtur me në të njëjtë ambient. Disa kristalizohen, disa jo. E përmendëm duket pak më herët. Pra, kjo dihet, kjo kuptohet, në fakt, varet të shumë se aty ka një përzirje, ke një miks lojesh dhe fruktoze edhe varet pasaj se si mund bëtë aty ndoshta dhe miksimi, se po tjetë nuk është bërë mirë dhe homogenizimi. Së është bërë dhe homogenizimi mirë dhe prandaj ndodhin dhe ato diferencimet.
një ndjekës me emrin iPhone, përshëndetje profesoresh Leila, sa hapësirë duhet të mbjellur kolz për të bërë diellin nga kolza? Dhe sa është rendimenti që jep kalendula? Nëse e atë me shkrim ati nesër. E thaj qëpar, kush ishte qëpar aty? Apo e lexua mirë të? Në rregull. Kolza nuk jep dash shumë, por me gjitha të është shumë e rëndësishme për periudhën që është. Në rregull, në bjullin dhe s'ma dhe mbrëmje. E kena një pytjet në Facebook. Floreta Sula, kam lexuar dikon që kush vuan nga leukemia nuk duhet me e përdor qumshin e bletës. Një koment për këtë lutem? Jo, s'mund të flas. Nuk ke koment, ok? Vetëm pak. Jon disa pyetje jashtë temat, ku është ndoshta më mirë mos më lexu. Iniciativën, te përndoj Lejlën për... Tefo, e përndoj Lejlën për mendimet pozitive, kisha dy pytje për mjaltin e Rigonit dhe vetit e ti dhe përgaditin e propolisit si të tres. E tham propolisin si të tretet me alkohol, gjose e ta me alkohol mund të tretet. Me alkohol 96 gradë, Po alkoholi në fakt mirë është të tretë me jetë pasaj të kalohet në 70 gradë, sepse veprimi është më efikas. Mirë, edhe ka për mjaltën e Rigonit vetit e ti, ke diçka të komentosh këto, apo të vazhdojmë? Mjaltë e Rigonit, i shkëtyrë shumë i mirë është, vaja se kush loj Rigoni është, janë disa loj Rigon është. Mjaltë e Rigonit të jynë të labjatët, të më thonë janë të gjitha, jynë të mjaltët e mirë, të listrat, të themi neve në faktë, a i është një mjalt i mirë, nuk diskutohet. Skender Miftari, përshëndetje për gjithë, e nderuar zonja Shehu, e kam një pyetje në lidhje me sasinë e HMF. Pasi që kjo substancë organike është produkt i zhbërthimit të sheqerinave, a mos po gabojmë ne bletarët gjatë përgatitjes së shërbetit dhe po arrisim HMF-n dhe po e dëmtojmë shëndetin e bletës? Ju faleminderit. Është tha një gjithë të vërtet ai që HMF-ja, hidrometrit përfuror quhet, është zbërtimi sheqerave dhe krijimi i gjashkëndshit të benzoik, të tuash plus një CH3, kush imagjinon në kimi. Dhe kjo është që është e pa asimilueshme për organizmin ton dhe është helmuse. Por kjo vjen zakonisht, dhe më thënë, me kalimin e kohës, ka një dhe njësa afatë, në faktë, HMF-ja ndodhë. Mjalti, kur deri nga vullosja, në qofë se mjalti është i vullosur, komplet, në faktë, nuk ka, është pa me zero HMF. Me kalimin e kohës, HMF-ja fillon të çfaqet, në faktë. Dhe ka standard që deri në një farë mase, dhe më thënë lejohet, ne kemi ke 15 gram për një liter, për një kilogram. Por, është kjo njëhet si mosha e mjaltit, po njëhet edhe si, është e vërtet ajo e shërbetit, e cila zbërthehet, në shërbetin në qofë se ka bënë temperaturat të larta, që nuk duhet të kalojnë në temperatura shumë të larta dhe kur bëhet, por mendojnë që mund të selektojnë dhe jo të. Edhe ajo mund të jetë. Sidomos me oreksin që mund të kenë bletarët për të shërbyer, për të dhënë shërbet dhe në kohën e kullotës kryesore, sepse mendohet që teorikisht 3 javë para kullotës kryesore nuk duhet të dhënë shërbet. Faleminderit. Atë e kena pyetjen e fundit në chat, edhe fjalën e japim pastaj Visit edhe Nusmirit. Pyetja është nga Sidorela. Pyetja ime është: çfarë pemësh duhet të mbjellësh në peqin Shqipëri e mesme për të ndihmuar bletët që të marrësh sa më shumë prodhim? A ka bletar për qytetin? Aha, kjo është. Çfarë pemësh duhet të mbjellësh në peqin Shqipërinë e mesme për të ndihmuar
Vete që të marrësh më. Dëshirë të ket, dëshirë dhe mundësi të ket, se mund të mbjelli, do të thonë, të gjitha bimët. Zakonisht, do të thonë, akacia është shumë e mirë, për shembull. Po, varet se si mund të akacia është bliri, është shumë e mirë. Eukalipti që është në di, ka qenë një parcelë e madhe me ndivjak me eukalipt dhe humbi monoflori eukaliptit, është dhe një tjetër lloj që nuk ekziston më, sepse është shtëmtuar, mund të mblidhet, po që jep të xham mjaft. To frutorët pasaj që mund t'i përshfizoj dhe për vete, nuk ose japin në një sasit madhe që, që kanë, por to mund t'i janë. Po japin edhe bim të tjera mund të japin, edhe këto dekorative të tjera japin. Faktë. Po varet sepse mund t'jen në buzë rrugës, mund t'jen në, në nuk janë e zakonisht, unë nuk di që t'ketë, dhe mirë më vjen për këtë, por nuk di që t'ketë mundësira kaq të mira, sa që të mendojnë për hapësira boshe dhe t'i bëjnë për sepse zakonisht kanë dhe ne kemi dhe një të keqe tjetër që ta mbjellun dhe të ta haj bleta tjetrit. Kështu që megjithatë kjo është një gjë shumë e mirë. Në u ndi raste për shembull që në Tiranë, në Vlorë, për Ramazani, domethënë kanë mbjellur një 500 vet, 500 akacie i kanë mbjellur dhe është shumë e mirë. Kështu duhet bëjnë në çdo fshat dhe të mbjellin. Faleminderit për përgjigjen. Evis, urna fjalën, lutem. Mirëmbrëma gjithë. Leila, mirëmbrëma dhe të përshëndes për forcën e gjetur për pretimin. Është tek vetë dy gjona, do përpara vendit me që u diskutuan në fillim takimit. Ka pas tjetër kullot, të paktën në shtëpi zona dhe me pas kullot për bletë, do lut që është nga përka, do më sërpëza, ka që sullë, në qenë lullë didhë, ka qenë pa mu, si që thatë dhe ju, por duke pa pullimin edhe ndërtimet që e mbo, është masakru komplet të territori i kullotave, ose i fushave, fushat nuk po milën më, dhe vëndon gjitha lule që është spontane komplet dhe nuk është, po thuj se nuk kanë forth, po gjitha bashkë mund t'japim diçka, por veç e veç është pa mundur që t'kemi një rezultat për vjelje. Kurse, unë deshet pysh që diçka lila, sepse është problematike, edhe do t'ju pysh sinqerisht pasi, edhe t'ju falenderoj njëkohësisht për çka keni bërë, domethënë për sa vite keni qenë drejtuese e bletarisë shqiptare. Paktën punën që keni bërë ju sigurisht nuk po e bën dot 5 veta aktualisht. 5 burra aktualisht, edhe ju progzoj 5 burra aktualisht për çka keni bërë, progzoj për çka keni bërë. Shoh debate mbi çështjen e kullotave. Kur bletritës më parë që jo, domethënë me parë që mëlla, me numër shumë është shumë bletësh. Shtektojnë qoftë në Pogradec apo në zona të tjera dhe nuk ke çan kokën njëri se ç'a po ndodh, se ç'a po bën ai që po vjen në zonë, nuk dihet se nga vjen dhe ç'a është dhe si ç'a gjendje ka bletët. Edhe doja t'ju pyesja, ka në ligj në diçka që mund të mbrohet bletrici ose mund ta ndaloj tjetrin që të vi tek përveç certifikatës mjekësore veterinare? Ka në ligj që përsa i përket të kullotave, që të ndaloj bletarin? Ti për pozicionin që kejta një duhet informohesh për qa gjera. Ne kemi thënë her pasere, dhe ne çdo fund viti zakonisht i bënim në një raportim ministris në fakt për situacionin tonë. Në 2008, kërë është bërë digji i zootehnis, dhe që nuk u arrit dot të bëhet veçantë, po do të thonë dhe bletaria hyri në zootekni, në veterinari dhe në hyje, që atëre u vendos në fakt me insistimin e Kristagjit, që ishte, më thonë, donte goxha pun, atëre slinte derë patrokitur, që të bësh një, u vendos që të bësh një studim i gjithë kullotave të Shqipërisë në fakt, të bësh një monitorim dhe u vendos që shoqata jonë të ishte
end publik pjesëmarrës njësoj i tre ministrive, i kryqësisë, i pyjeve dhe i administratës. Administrata do bënte pikërisht këtë që kërkon ti, duke zotruar bashkia, një mini bashki, ose qa ishte zotruar të gjithë pasurin kullësore të pyjeve, të tashi ato i kanë të pyjet, duke ditur për shumë do dinte dhe kapacitetin, sepse dihet se sa kapacitet mund të ketë një zona e Tiranës, ose e Vorës, ose e Shëngjergjit, ose sa kapacitet për mbajtje bretësh mund të ketë. Por, duke filluar që nga Grafeli, duke që filluar me gështenjat, e me këtërfidrat, e me të gjitha këto në faktëm, ti mund të dishtë shumisht se si dynden këto, se bolë gjinjë një. Nga njëra anë, nuk kanë fajtë, sepse do shkojnë të sulmojnë atë. Nga ana tjetër, janë dy kontradita. Kontradita e parë është për shkak që a i qonë bletë, dhe ty nuk të bënë gjë, bleta në lule të shkojë. Dhe në qofë se ti nuk ke bletarë, mirë po tashi bletarë të mdhejnë duke shkuar në çdo cep të Shqipërisë. Çdo vit, a i vendasi atje, i ka mbajtur një dy bletë, ato një dy bletë i ka bërë 10, i ka bërë kaq, dhe nesër pas nesër mblidhet me komision tjetër, me tjetër, dhe mos na vi më, a i tjetëri po dorim neve. Këtë e vendos vetëm, këtë regull e vendos vetëm një urdhë dhe një ligj që mund të caktohet, por që të bëhet kjo, duhet të bërë më parë. Në çdo vit e kemi kërkuar që të bëhet ky studim, që të bëhet ky monitorim, dhe kjo do jetë është regulatore, regulatore ndërmjet të bletarit, vendasit, sepse dhe ai në qofse ka pyllin dhe ka bosh, nuk ka të drejtë ta mbaj. Dhe kjo s'ka për të regulluar në qofse neve nuk do t'i bindim ato zyrtarët me diploma që janë ignorant në bletari. Nuk e them për të fyer, nuk e sepse në parë fyer veten për ta bëjë këtë gjë, por sepse kam konstatuar që shumë zyrtarë të ministrive në fakt që kanë qënë dhe kanë ikur dhe vinë akoma atje. E din që bleta është këshu është ashtu, e din njatin, din atëm, por nuk i njohin disa gjera dhe detyrime që ato i kanë. Dhe kur neve të ngrem zërin, të ngrem zërin e kemi ngritur, për është pa mjaftueshme. Ne ti imponojmë ato, që ju bëni atë që na thoni, dhe ne këti kemi kërkuar çdo vit atyre, që të bëjnë detyrën e tyre. Lela, problemi... Të ngele ty edhe shokve tu për të bërë. Pastaj dhe një gjë tjetër, kapaciteti i bletëve, bletët që janë, kisa shtu, ka shtu në me bletëve. Viktori dje më tha si janë 200 në me bletëve, sa ka shtu? Viktori tha janë 280, në që mund të them që janë më tepër. Panvarësisht, zbriti dhe 20% që humbjeve që janë gjdo vitë. Që janë çdo vit, dhe me gjitha të, këto përsëri numri është shumë i madh. Shqipëria është 28.000 metra katrore. Sikur një bletë për... Shqetësimi im nuk është për gjatë gjithë vitit, është për kullota që janë përkohshme, siç është gështenja. Aty fillon të marrë një shembull gështenja, për shembull. Të mërë një shembul të vogullë, gështenja më rapa dajtë e tjeti shumë mirë zonën, janë apo janë 5.000 rojë gështenja, dhe kur vjen puna, shkojnë 5.000 koshere bletë në i qarkë shumë shkurtër, shumë ngushtë. Edhe kuptoti se qa mund të ndodhë e ty. Pa përmend pasaj zonët e pogradecit apo tjera që dalin bëjnë thirë publike, lulloj, njerëzit ndoshta kanë vetë drejt, po ndoshta s'kanë vetë drejt. Dhe këto pranëta bëjtën që nuk, shikoj, është ka shumë probleme të tilla. Ky është një nga problemet. Problemi tjetër është janë helmimet. Dialogu dhe evolimi duhet të shpeshtohet dhe të binden të gjithë në fakt, sepse nëse a ishtë për katë rushi në lagje dhe nuk i thotë këmshirë që ka bletë në fshatë ose në rethina ku janë, që ti mbroje bletë ose unë do bëjë shtetimin të paktën ose të ndroja të bëjë orarin, është që
këto probleme do të keni gjithmonë. Duhet të bashkëpunim Leila, por duke qenë se jemi shqiptarë, ne më parë e përbuzim tjetrin se sa ta ndihmojmë ose sa të merremi vesh. Fatmirësisht jemi shqiptarë, kupton? Ky është problem, edhe në vende tjera është problem, por e kanë rregulluar vetëm me këtë mënyrë e kanë rregulluar. E kanë rregulluar me ligj. E kanë rregulluar me ligj që në çdo janar ato shkojnë dhe deklarojnë sa bletë kanë. Sa deklarojnë se sa bletë kanë dhe ku do t'i çojnë. Bota e kanë dhe me check-in parkun, se ku gjindet parku e tit, nuk ka nevoj një institucion shtetur të të morin telefon të pyshe, e disë shumë mirë se ku e ke parkun, e po fazën në Shqipëri. Jo, është një gjë, do bëhet dhe ajo. Po pra, do bëhet, po jo duke në edhe në vend Leila. Me gjitha të sinqerisht përshëndes, edhe të falenderoj. Ertina, dyrë ma thë tema shtektimi, do një seancë më vete për të diskutuar. Ah, bravo, të. Okay. Një ndëgjues po ashtu ka një pyetje, kam lexuar se një lule akacia jep nektar veç 3 ditë. Dhe atë vetëm 3 orë në ditë. Sa qëndron kjo? Shiko, se ka vetë disa lloje akacish në fakt. Jo më shumë se nuk e di, ishte një lloj akacie e cila jepte shumë polen. Nuk e di për të shfjada. Çfarë lloj akacie është? Ishte për mimoza pudika, nuk e di si që të temë për të. Në regull, pak kohënësi. Të kena një pyetje në Facebook, diko, kam lezu pak ma heret. Fatmir Mehmetaj, përshëndetje zonja Leila për kushtim që kanë dhe i bletarisë, respekte për punën e paleodhër, okej? E kemë Mehmetin, më mbrëmë e pyetja jemi ishte, a është të shëndeshëm njëllë t'i bagremit, apo i gështenjës, jo përshëndes? Një pyetje pak. Oj, njëllë t'i i bagremit, ose i gështë, i akacjes, që ashtu ti, është të quajtur një mjallë t'i letë, mjallë tavoline, që mjallë që ndëronë për shëmbull, edhe mjallë fruta shën faktë. Kërse... Mjalt i gështenjës është quajtur mjalt shumë i mirë dhe kurues në fakt sepse ka përqindje të lartë. Gështenja ka përqindjen më të lartë të polenit në mjalt. E ka deri në 90% nëse është mjalt monoflor në fakt. Dhe natyrisht që ka dhe vlera shumë të madhe në vadë, ka dhe kripa minerale më tepër. Dhe kripa minerale në mjalt, ndoshta e tham që ka një ndikim shumë të mirë në qarkullimin e gjakut, sepse kriprat minerale të mjaltit janë të barazbërt, janë afërsisht të ngjashme me kriprat minerale të mjaltit. Faleminderit Leila, e gjakut. Vili ku je? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Vili. Si jeni? Ju ndëgjova po kishte problem me telefonin deri aty. Mirë ndëgjoj, kam ndëgju. Ju përshëndes gjithëve tjerëve. Veçanti Leila. Ka kohë që se kam pa, po më duke shumë formë. Jo. Bravo, Lum. Faleminderit. Përgëzimet e mia. Si kena këto shumë betare, janë mirë. Edhe ti, vjen keq që s'kam një gjuhë tjetër, kisha herën tjetër të kam pa këtu, po nuk isha, nuk dola me zajrë. Po të kam djek, ty së kam djek në, po kam parë në shokët. Po që kemi, mirë, bravo të qoftë, se ke këtë kurajo, për me në lanë edhe ne kurajo, që jena qikë më të vezit së ti. Avash. Faleminderit, Ylli. Nësmir, Orna, nësmir, fjallën? Tash, ti vazhdojmë. Po, edhe me nësmirin përfundojmë. Ok. Ku ishim të HMF-ja e mjaltit, profesoresh? Dhe më thonë, me ngritjen e temperaturave, mund të bëjmë ngritjen edhe të HMF-s, për shembol. Po, ku dekristalizimin e mjaltit, normal me dekristalizator dhe normal në temperaturë 37 dhe maksimum dheri në 20 gradë. Celsius, a ka gjasa të bëjmë dhe një gabim në këtëra? Po, edhe aty mund të ketë gjasë në qofse ikën temperatura gjithsesi,
Por mendoj sepse 37 gradë është është temperatura e kosheres, në fakt edhe bëjmë më pak gabime, por që ne duhet ta prandojmë që mirë është në fakt mjalti më i mirë është mjalti i hojeve. Të tjerat pastaj, domethënë, të gjithë të këqijat vijnë nga neve, nuk vijnë nga bleta. Nga ndërhyrje që mund të bëjmë neve. Dhe varet se sa si bëjmë bletët dhe ato ndërhyrje, sa sinqerisht jemi në thënien që nuk e ngritëm kaq, po e ngritëm kaq temperaturën. Ideja e do të mësojmë njerëzit që të konsumojnë dhe mjaltin e ngrirë. Ja, aty është qëllimi krejt se ne jemi të detyruar shkaku i kërkesës së konsumatorit të bëjmë edhe dekristalizimin. Normal ai në herën e parë duke e pa formën të kristalizuar të saj, or, edhe pastaj përndoi thirrje që don ta bëj edhe normal që i duhet i dekristalizuar. Por normal duke u munduar që maksimum të harrojmë vlerat, e tash kjo është punë shkencë pastaj që duhet të bëra realizohet. Kjo është kjo fenomeni ekziston në fakt. Ndryshimi ekziston, por është në temperaturën, në atë temperaturë është gabimi më i vogël që mund të jetë. Po duhet kemi kështu. Vetë punë teknologjie, atëherë domethënë është gabim teknologjie, jo nga ioni që. Jo, s'është gabim teknologjie. Ajo e ka kristalizimin e ka fenomen natyral. Ne rregullimi i temperaturës nga aparatura e kisha fjalën, se të tilla. Tjetër pyetje, domethënë në çfarë kohë të sezonit ka më tepër sasi të propolisit? Si sasi, domethënë duke filluar nga maj deri në gusht shtator, si sasi? Zakonisht, keni ndonjëri? Po. Zakonisht një koshere mund të grumbulloj 100 deri 200 gram, 150-200 gram propolis. Propolis. Në kohë maj, qershor, korrik, gusht, shtator. Në këtë periudhë, po. Do të thonë, është kjo periudhë nuk pavarësisht muaj pi muaj. Po zakonisht, do të thonë në këtë periudhë sepse ajo fillon që nga maji qershori deri në shtator. Muaj që kanë të parë atë. Në shtator zakonisht varet po nëse koshërës dhe mund t'ja lësh sepse ajo përgatitet për dimrim edhe varet nga zona, pastaj duhet t'ja lësh një çik dhe asaj. Pastaj ti do përfitosh nga ato korniza që ke hequr ose nga hojet që ke ashtu ose nga rrjetat që mund të kesh vënë. Rrjetat e posaçme që janë për të vendosur dhe mos i prekur asaj që i ka në për korniza ose në për koshere për rreth. E përmendëm tretin e propolisit, dhe me thonë vendet e lindjes, me çka e tretin propolisin me alkohol, se përmendet propilen glikolin. Me propilen glikolin, në fakt. Ashtu e përdorin ato në fakt, por ndoshta nuk e di, mund të kenë edhe treca të tjerë, por që nuk evidentohen, por mund të them që treci më i mirë dhe thithësi më i mirë i rezinës është alkoholi. Okay. Vetëm këtu ka një problem. Problemi, edhe alkoholi ka problem. Alkoholi duhet jetë i deklaruar alkoholi ushqimor. E tash këtu kemi një pyetje për alkoolin ushqimor, çka është ai që blihet në banatore apo ka ndonjë shitje të posaçme? Ai banatores nuk e di në këtu ke ne ai është më ngjyrues edhe nuk rekomandohet. Jo, te neve është i bardhë, por te ne nuk ka në Maqedoni të posaçëm që shkruan alkool ushqimor. Do të thonë përdoret propilon glikolik. Ka një problem tjetër sepse besueshmëria nuk është e përsosur, si thua. Ne pretendojmë që kur na thonë ushqimor, pretendojmë se është i tillë. Dhe pretendojmë mos na ndodhë në gjë, mos ashtu në gjë keqe. Normal, duke marrë mendimin e farmacistit profesionist, kështu që duke u bazuar aty, se pastaj neve nuk jemi të tillë. Okej. Okay. Sa mund të jetë i dëmshëm për njeriu, po leni i cili është i marrë nga lulet, tek të cilat është përdorur pesticid paraprakisht, si për shembull te patatja që më merret shumë polen, te pemët po ashtu, të cilët e dim se përdoren pesticide në kohë të lulëzimit. Mos mirë. Të kërkoj ndjesë për para se sa lirat të këtej përgjigjen.
Me qenë se po diskutonim për alkoholin ushqimor dhe alkoholin që merret në barnatore. Desha që ta krye, mendoj që mund të bëja një ndërhyrje të vogël këtu ke kjo pjesa. Alkoholi që përdoret për tretjen e propolisit duhet jetë 70%, sepse në 70% është tretës dhe në 96% ai bëhet fiksues i rezinave. Dhe ky alkol tregtohet në ato që janë pikat e shitjes për pije alkolike, që prodhojnë pije alkolike. Këto janë të autorizuara, kurse në barnatore mund të jetë i denaturuar dhe pse është i bardhë. Neve kërkojmë si propilen glikol, ata shkruan të paktën në ambalazhim i tillë, po blehet në barnatore dhe neve. Kështu që duhet të kërkojmë. Çka po propilen për alkolin, nuk, propilen glikolin. Nuk besoj se ka. Nuk besoj se ka në farmaci propilen. Nuk kam gjetur në farmaci. Do të thonë nuk kam në të tjera të tregtimit të tregtojnë banatore se në të njëjtën suar tin edhe ato edhe ato edhe ato, kështu që on mirë është të marrësh në burime këto që thot lumi në burime ushqimore janë. Domethënë tek ato që bën pije. Janë licencuar për ta tregtuar alkolin ushqimor. Tamam, okay. Ose e kanë me certifikat të analizash, domethënë që është alkool ushqimor. Jo alkool për dezinfektim që përdoret në farmaci. Okay, tamam. Faleminderit shumë profesor. Sepse përveç se janë me ngjyra të ndryshme, domethënë denaturohet me ngjyrë të kuqe, bëqelli, jeshile etj. Denaturohet edhe duke qenë i bardhë, ishte i dukshëm. Por nuk ka pastërtinë e duhur dhe mund të krijojë probleme për shëndetin e konsumatorit pastaj. Sa ai nuk lejohet që është përdoret vetëm për të dezinfektuar duart ose suprinat, nuk lejohet për të përdorur si ushqim, sepse vetë propolisi meqense merret nga goja, domethënë është një ushqim. Po, i ngrohtë. Pavarësisht kapacitetit të vetë, domethënë ndjes për ndërhyrjen, ëh. Jo, faleminderit shumë ishte mirë se ardhur si ide, kështu që duhet kemi kujdes në gjëra të vogla. Profesoreshë, kishim te poleni sa mund të jetë i dëmshëm për njeriu ai i cili është i kontaminuar me pesticide. Po natyrisht është vetësën. Është kontaminuar me pesticide, është vetësën dhe që ajo rrezikshmëria nuk dihet akoma nëse nuk është bërë keni parasysh një gjë. Që laboratorët e monitorimit të pesticideve kanë, do të thonë, me ato që kanë patur kontakt paktën, qoftë edhe në institut, qoftë edhe në jam tmerruar, u kam dëgjuar një profesoresh për mbetjet në pesticideve. Dhe ka shumë. Sa më ka jashtëzakonisht shumë. Atëherë mos të konsumojmë, mos të mbledhim polen në zonat të cilët kanë pemishte, si zakonisht. Po duhet. Kështu që aty është që mos mendojmë që premier ka bërë. Është po. Edhe bletës duhet të bëj keq. Edhe si produkt nuk e përmendët bukën e bletës ose perga që thua. Ah, ke shumë, jo, s'është perga. Buka e bletës po. I themi këtu teneve. Se për unë e di që është tjetër gjë. Po, është një gjë, buka e bletës, ke shumë të drejtë, buka e bletës, në fakt, dihet është bifteku i bletës, quhet ndryshe. Dhe kote fundit, jo kote fundit, po ai dihet që është jashtëzakonisht i mirë për njeriu. Kush ishte në Turqi si vjet, ku ishte para 2 vjetësh që ishte kongresi, në fakt, gjermanët kishin një makineri të cilët e thërmonin, nuk sepse ka një sistem stilolapsi që merret buka e bletës dhe mund të përdoret dhe shumë e mirë për njeriu, kurse gjermanët kishin një makineri të cilët e ngrinin dhe e grinin dhe veçonin dyllin nga buka e bletës dhe e shifnin duke 50 euro kilogrami a diçka e tillë sa më ishte. Jo, 500 euro kilogrami. 500 euro, ndoshta kam gabim, nuk e di. Por, a ishte shumë e mirë, ishte një mrekulli.
Dhe këtu jemi mund të jemi më të sigurt sepse duke ditur se bleta e ka enzimuar dhe po ashtu ka fermentuar gati mbi 15 ditë brenda në kosher dhe mund të jemi më i sigurt për njeriu në fakt në këtë rast. Siguria 100% të ato hermime që theti? E kjartë, përveç analizave laboratorike, kështu supozime që të pak të në të mundohemi që ka kemi në dorë personalisht. Shtu, ju falënderit shumë, edhe ju përshëndes, edhe për të mira u pak. Ok, Leila, e kam edhe një pyetje shumë të rëndësishme, pyet njëni, a lën mbetje oksiteiraciklina tylosiza në mjalë? Kush, oksi? Oksiteiraciklina, po. Oksiteiraciklina, oksiteiraci është hequr nga përdorimi, nuk përdoret. A lën mbetje ka pyet kjo zotëria? Patjetër, patjetër që lën mbetje. Patjetër. Që lën mbetje. Nuk është hequr nga përdorimi. Megjithse ajo përdoret të shpërdorur shumë edhe tek neve si profilaksi. Lumbi dhe Ylli Matia duhet ta dinë mirë se kanë përdorur edhe është për profilaksi për pestat. Por unë di që ajo është hequr nga lista e përdorimit. Ka receta në qarkullim për mjekimin e nozemës me streptomicin, tylosin dhe oksiteciklin, diçka më falni. Oksiteciklin në mjaltë dhe dyllë. Nga Facebook vjen këtë. Nuk theksova në faktë sepse edhe dylli ka një është një shtrat i keqardhur në fakt për mbetjet. Dhe më tregonte një italian që punonte në zonën e Putës në fakt dhe ai punoi në një projekt për bletari bio me një prift atje dhe kishte sill të dyllë gjithçka organike e kishte në fakt dhe kishte bërë analizat e dyllit tonat dhe ishin shumë të kontaminuara dhe e besoj të gjithë ato që përdoren në shiti dylli është i keqardhur. Në rregull. Atëherën, Leila, unë të falenderoj shumë për gjithë këtë energjinë tonë si na ke përdorur që të na spjegosh shumë sende këtu neve sonte. Të jam shumë mirë njohës dhe të falenderoj pa mas. Ju falenderoj unë juve që patë të ju durimin më dëgjuat, u zgjerova në qikë shumë, por unë nuk mund të ndërhyja, po dy temat ishin të gjera. Faktë, ishin, dhe më thënë, mund të bërë dhe një temë vetë, të bërëshin dhe veç e veç, dhe mund të ishte dhe diskutimi më ashtu, por me gjitha të, do shtë në fillimi qikë e mora në qikë si më nga dalë, dhe pastaj u i mora fosat. Falenderoj shumë. Edhe unë ju falenderoj shumë. Plumb, Ylli, doktor, më pafshin.